Në Shqipëri nuk ka asnjë vend pune, nuk kena as të ardhme për një jetë më të mirë. Vri Shqipëri u po të më dosimua. Nuk them, Shqipëri do t'ikim me në vend tjetë. Do të pa punësi, as në gjotë tjetë. Për një jetë më të mirë. Mbrëma dhe mirë se erdhët në programin Studio e Hapur, unë jam Mini Vasili. Të gjithë personazhet që pat në intron ton janë shqiptarë. Shqiptarë që ne kemi takuar një vit më parë, plot një vit më parë, në 6 nëntor 2015 në Berlin. Të gjithë azil kërkues, të gjithë të larguar nga Shqipëria për një jetë më të mirë. Pikërisht atë moment kur dukë se një hemorragji është zakonshme, po e zbraste trupin e Shqipërisë nga palca e vetë, nga njerëzit e vetë. Çfarë ndodh me ta pas një viti? Çfarë ndodh me ata, por edhe shumë shqiptarë të tjerë të larguar, më parë, por edhe më vonë? Përse shqiptarët po ikin? Dhe e kujt është përgjegjësia për këtë largim? Përse pikërisht këtë vit, gjatë 2016-s, aplikimet e shqiptarëve për lotarinë amerikane kanë qenë një numër rekord, 100.000 aplikime për 200.000 shqiptarë. Çfarë po ndodh me ne? Pse duam ta lëmë vendin tonë? Kemi pyetur student, kemi pyetur profesionist, kemi pyetur azil kërkues, kemi pyetur gjithashtu edhe emigrant, por edhe ambasador të vendeve mike. Përse shqiptarët largohen nga vendi? Çfarë është kësod shqiptarësh, i cili vazhdon tashmë prej plot 25 vjetësh? Pas pak minutash me mua në studio, me përfaqësues të ekzekutivit, të politikës, por edhe shoqërisë civile, për të gjetur përgjigje të gjitha këtyre pyetjeve. Me mua në studio do të jetë Blendi Klosi, ministër i mirëqenies dhe i çështjeve sociale. Do të jetë me mua Albana Vokshi, deputete e Partisë Demokratike, gjithashtu kryetare Komisionit Parlamentar për punën dhe për çështjet sociale. Do të jetë me mua Krishnik Spahiu, Alianca Kuqezi dhe Edelina Fico, aktiviste e të drejtave të njerëzit. Por do të kemi edhe shumë kontribute gjatë emisionit ton. Pas pak minutash live në një debat për shqiptarët që ikin, për të folur për të vërtetat tona, dhe sidomos për të vërtetat e atyre që mendojnë se Shqipëria nuk mund të bëhet. Pas pak minutash. Ëndra për një jetë më të mirë larg vendit të tyre e mira shqiptarëve vazhdon të mbetet e gjallë edhe gjatë vitit 2016. Shtetet e Bashkuara të Amerikës apo Gjermania, Franca, Holanda, Anglia në Europë projektohen prej tyre si vende ku mund të ndërtojnë të ardhmen. Aktualisht janë me mira shqiptarë që plotësojnë çdo vit lotarinë amerikane me shpresën për të shpërngulur përfundimisht atje. Vetëm në vitin 2015 ishin 200.000 aplikimet. Edhe në vitin 2014 shifrat ishin po ashtu të larta. Mbi 171.000 persona aplikuan atë vit, ndërkohë që ata që fituan ishin vetëm 2.946. Ndërkohë edhe në vitin 2013 aplikuan për lotarinë amerikane 122.567 persona dhe fituan vetëm 3.289. Nga ana tjetër janë po më mirë ata që nuk kanë hequr dorë nga kërkesat për azil në Europë, pavarësisht se marrja e përgjigjeve pozitive është thuajse e pamundur. Vërtet shqiptarët nuk janë më të dytët në Gjermani sa i përket azil kërkuesve, siç ndodhi një vit më parë, por sërish shifrat nuk mund të konsiderohen si të papërfillshme. Nga janari në tetor të këtij viti janë 13.470 shtetas shqiptar që kanë kërkuar azil në Gjermani. Kërkesat aty u rritën shumë gjatë muajve të verës dhe fillimvjeshtës. Në qershor kërkuan azil 1.249 persona, në korrik 1.389, në gusht 1.634 dhe në shtator plot 2.250. Ndërkohë në tetor në Gjermani aplikuan për azil 900 shqiptar. Po të shtojmë këtu edhe shqiptarët që kanë kërkuar azil në vende si Holanda, Franca apo Anglia, shifra shkon në 21.050 aplikime në 9 muaj. Në vitin 2015, aplikantët shqiptarë në një nga vendet e BE-s ishin mbi 52.000, ndërkohë që në vitin 2014, 16.800.
Kjo ishte gjua e shifrave, gjua e statistikave për shqiptarët që ikin, ikin prej vitesh, të paktën që nga 1991-shi i famshëm, po sigurisht ne nuk do të flasim për atë lloj eksodi, po për eksodin e kohëve të fundit, e kohëve moderne, le të quajmë kështu. U prezantoi edhe një herë të nderuar të shikues, miq që janë të ftuar në studio Blendi Klosi, ministri i Mirëqenies Sociale dhe Rinisë, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Faleminderit që jeni me mua, faleminderit që keni ardhur zoti Klosi. Në fakt keni qenë mua edhe një vit përpara në nëntor të 2015-s. Po për një ditën kronikë edhe mbasem po të njëjtat problematika. Në asnjë rast nuk kemi thënë që qeverisja mund të zgjidhë këto problematika, të cilat në fakt datojnë edhe pak më përpara se sa viti 1991. Shqiptarët kanë disa diaspora në mbas edhe para 100 vjetësh. Është po e njëjta lëvizje lirë që kemi pasur atëherë, e kemi fituar në 90-tën gjithë bashku dhe tashmë jemi pjesë e një familje të madhe e cila ka shumë lëvizje brenda saj. Ne flasim për problematikat tona, thash, jemi këtu për të diskutuar atë, mendoj që gjatë debatit dhe do sjellim dhe risjellim argumenta dhe do flasim për çfarë. Përse shqiptarët vazhdojnë të ikin? Përse shqiptarët kërkojnë një jetë më të mirë? Dhe kjo është si tu është edhe për mirë dhe për keq, nuk okay, mendoj se duhet ta diskutojmë. Vazhdojmë prezantimet. Megjithatë nuk mendoj se jemi përpara një eksodi. Jemi përpara një kërkesë për jetë më të mirë. Albana Vokshi, deputete e Partisë Demokratike, kryetare e Komisionit Parlamentar të Punës, Çështjeve Sociale. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Faleminderit që jeni në këtë tryezë, zonja Vokshi. Krishnik Spahiu, kryetare e Aleancës Kuqezi. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma. Faleminderit që riktheheni sot në hapur Spahiu. Delina Fico, aktiviste shoqërisë civile. Mirëmbrëma, mirë se erdhët edhe ju. Mirë se u rikthyet në studion e hapur për të folur për një temë shumë të rëndësishme. Ka shumë nga ata që parashikojnë skenare, le të quajmë ogurzeza për Shqipërinë e cila po plaket, e cila shumë shpejt do të boshatiset. Nuk dim nëse do të vërtetohen apo jo, por janë shqetësuese. Ju ju shqetësojnë të skenare? Ajo që ju e thatë, pra plakja e Shqipërisë është një fenomen që realisht do duhet na shqetësojë të gjithëve. Ajo që ne i themi që ne po arrim disa shifra cilat janë normale në vendet e bashkimit evropian, është për të treguar që realisht futja në një treg shumë herë më të madhë, në një konkurrencë shumë herë më të madhe europiane, në një konkurrencë e cila nuk pyet për kufijin dhe nuk pyet për bariera, është një konkurrencë e cila ne do duhet dim të ballafaqohemi. Edhe do dim të punojmë për këto. Pra, nëse pyesni që a jam i kënaqur, padyshim që jam shumë i mërzitur me këtë që ndodh. A jam i kënaqur me punën që u bën? Ne padyshim jam i kënaqur me atë çfarë kemi bërë. Sepse ikin shqiptarët përpara se flasim për arritjet e qeverisë pra, ose po flasim për arritjet e qeverisë. Po kjo është një ikin sipas ju shqiptarë. Po ikin për një jetë më të mirë, pra shumë e thjeshtë për gjën. Është një fenomen i cili ka ndodhur në Shqipëri prej shekujsh. Tashmë janë bërë disa breza diaspore, ne kemi një miting të diasporës, një aktivitet diasporës në mesin e këtij muaji për dëshmuar edhe njerëz se çfarë do të bëjë shteti për këtë diasporë. Këta nuk janë më emigrantë, janë diasporë. Ja njerëz që kërkojnë të jenë në tregun evropian të punës, është një treg i hapur, është një treg i cili nuk diskutohet më se sa gjerman shkojnë në Itali apo sa italian shkojnë në Zvicër, sa bullgar aplikojnë në Holland apo sa polak shkojnë në Gjermani. Po për sa shqiptarë jemi, ne flasim për shqiptarë. Po ne flasim për dakord pra. Për 100.000 aplikime që kanë ndodhur në këtë vit, në krahasim me 200.000 që kanë ndodhur në vitin e paktën mbas asaj që ju thatë, përsëri janë vetëm një numër shumë i kufizuar që fitojnë. Pra janë vetëm 2000 veta që janë pjesë lëvizjes në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Po të ikur rritat. Dhe flasim, dakord, po këtë tani, lëvizja, dëshira e njerëzve për jetë më të mirë, është një dëshirë cilën ne kemi fituar 25 vite më parë. Është një dëshirë e cila, thash, në botën e qytetruar nuk ka asnjë problem dhe nuk shikohet fare si shqetësim se sa lëvizje kemi, lëvizje të brendshme demografike në Shtetet e Bashkimit Evropian. Ne jemi shteti i cili nuk kemi pjesë e familjes, megjithëse jemi pjesë e networkut evropian. Dhe prandaj Shqipëria vazhdon të konsiderohet si një nga vendet të cilat ka më shumë informacion, sepse nuk ka asnjë informacion sa bullgar kanë aplikuar në Gjermani. Për ta nuk është më tashmë një debat se sa bullgar aplikojnë në Gjermani. Nuk ka asnjë informacion sa italian nga Italia e Jugut shkojnë në Italinë e Veriut apo nga Italia shkojnë në Gjermani. Për 2015-ën ky është një fakt i ditur. Jemi, sepse jemi vendi. Italianët largohen nga lufta, shqiptarët në çfarë largohen? Dakor, pra, sepse jemi vendi i vetëm jo europian. Në krahasim me vendet jo europiane. Dhe ne lëvizja pra e një bullgari nga Bullgaria në Gjermani nuk përbën lajm, është lëvizja e lirë e qytetarëve europian. Lëvizja e një shqiptari drejt Gjermanisë përsëri nuk përbën lajm. Por ama kërkimi i azilit nga një shqiptar për të fituar të drejtën që ne mendojmë që dhe shpresojmë shumë që brenda këtij muaji të hapim negociata, të bëjmë edhe pjesë e familjes europiane, padyshim kjo është një lajm i mirë. Dhe un po them dhe ju them edhe një herë që ne
të shqetësohemi nga fenomeni. Dhe duhet të shqetësohemi gjithë bashku për atë që po ndodhet në Shqipëri. Por njëkohësisht duhet ta kuptojmë, po hym në një garë shumë të vështirë. Po hym në një treg shumë agresiv të punës, në një treg shumë agresiv të biznesit. Po hym në një treg i cili do të thithi me shpejtësi shumë të madhe, qoftë ne nuk marrim masa dhe mekanizma, të cilët frenojnë këtë dëshirën e qytetarëve shqiptar për të shkuar jashtë. Pas dhe si është një nga mekanizmet që kemi marrë, arsim personal. Kemi folur në këtë studio dhe ju falenderojmë shumë juve dhe emisione paralele në televizionin tuaj për sa i përket arsimit dhe edukimit personal. Ne sot ishim në një debat hapur me kryeministrin dhe me ambasadorët e vendeve të Bashkimit Evropian mbështetës të okay. Do flasim edhe për mekanizmat e zgjidhjes. Është pjesa e fundit e misionit, mekanizmi i zgjidhjes. Konstatojmë problemin. Për sa kohë që ne nuk kemi një grupim ose një krah pune të kualifikuar në Shqipëri, i cili prodhon një punë të paguar mirë, pra aq kohë do të jetë kjo lëvizje në këto enë të komunikuese me Bashkimin Evropian. Pra që fenomeni evropian nuk ka asgjë për të shqetësuar? Jo, ka për të shqetësuar çfarë do të bëjmë ne që të ngrejmë nivelin e punës dhe në vendin tonë, të ngrejmë nivelin e kualifikimit të punojësve të vendit tonë, të kemi mundësi të ngrejmë koston e punës së vendit tonë dhe produktin që fitohet nga kjo kosto, nga kjo punë. Pra ajo që ne do duhet të ndajmë së bashku, është çfarë do të bëjmë ne? Që pjesë kësaj lëvizje të lirë ne të kemi përfitimet tona. Okay. Për momentin, fal, e mbaroj në një fjalë. Për momentin kemi përfitimin që një njeri shqiptar largohet nga një qytet shqiptar dhe shkon punon në një qytet gjerman, nga që merrte 250 euro në Shqipëri, merr 2500 euro në Gjermani. Dhe ky është një moment. Edhe kaq e thjeshtë nuk është, jo, pas pak do kemi një lidhje drejt për një shqiptar që punon në Gjermani, 2500 euro besoj Erlisi, i cili po na ndjek tani dhe më vonë do ta kemi edhe në lidhje Skype i ndron. Jam e sigurt për këtë. Megjithatë, prandaj po them, për momentin kemi fitim si shoqëri këtë pagesën e lartë që është shumë shpejt do na kthehet në një problem shumë madh. Prandaj përpjekja jonë është që të krijojmë kushte punësimi këtu për asnjëherë për të ngrejtë bariera për mos lënë shqiptarët lëvizin. Kjo mendoj nuk është temë. Ok, ne jemi Vasili Studio e hapur në faqen tonë Facebook, vazhdoni na shkruani nderuar televizionistë, keni shkruar mjaftueshëm edhe përpara emisionit ton, disa prej SMS-ve dhe mesazheve tuaj do t'i shikoni në ekran, në videole apo në mënyrë grafike të paraqitura nga regjia, kështu që na ndiqni dhe edhe ne do vazhdojmë të ndjekim. Vokshi, jeni dakord me zotin Klosi? Në fakt, Eni, edhe unë doja të falenderoja që risollët një çështje që është bërë problematik jo e vogël për shoqërinë shqiptare, sidomos në vitet e fundit. Mund të bie dakord me atë që sapo tha ministri që shqiptarët e kanë pasur mbase për izolimit shumë vjeçar për disa dekadash nën regjimin komunist, me njëherë pas rëzimit të murit komunist, shqiptarët ishin ato që bën eksodin më të madh. Por mbas 2013-s, pavarësisht asaj që ministri sapo tha, apo asaj që kryeministri pretendoi me njëherë kur tha që origjinën shqiptarët nuk e kanë nga Shqipëria, apo e kanë ato që azilojnë në Gjermani, nuk e kanë nga Shqipëria, apo e kanë nga Greqia, nëse e mbani mend. Me njëherë mbas ti në sinkron doli edhe ministri i brendshëm, i cili me shifra jo të sakta, tha të njëjtën gjë, duke hedhur poshtë edhe atë sapo përfaqësuesi i lartë gjerman kishte pranuar për shqetësime shumë të madhe për rritjen e aplikimeve për azil në Gjermani. Pastaj, po ashtu nga qeveria, kemi ministrin e jashëm, Ditmir Bushati, i cili me përbuzje foli për nomadizmin ekonomik të shqiptarve, pra duke i quajtur shqiptar edhe si nomad, si ato që nuk zënrrojnë, nuk krijojnë familje në një tokë të caktuar, në një vend të caktuar, në një shoqëri të caktuar, që për shqiptarët është e kundërta. Dhe sigurisht, në njëjtën linjë, edhe ministri i Mirëqenies, zoti Klosi, pretendon që ky nuk është një problematik, pavarësisht se ne e dim që kjo ka qenë problematika më e madhe dhe unë jam e sigurt që edhe më vonë do sjellim argumenta pse emigrimi është një nga problemet më të mëdha të shoqërisë shqiptare. Jo vetëm për atë që juve përmendit, për plakjen e shoqërisë shqiptare, sepse po ikën pjesa më e re e shoqërisë shqiptare dhe nëse lexoni shifrat, këtu thuhet 80% e atyre që kanë ikur deri tani janë të rinj, janë deri në moshën 35 vjeç, pra po ikën pjesa më aktive
aktive, më energjike, po ikën pjesa e kraut të punës në Shqipëri. Po pse po ikin? Atëherë, argumentit kuptojmë pse po ikin dhe më pas. Pikërisht, është e vështirë për të folur për këtë, sepse qeveria, duke e neglizhuar si problematik, prandaj edhe unë doja ta përforcoja këtë që qeveria asnjëherë nuk e ka marrë seriozisht emigrimin si një nga problemet më themelore në vitet e fundit të shoqërisë shqiptare. Nuk ka. Në që se kërkon të dhëna, në që se kërkon një studim, nuk ka. Kërkon një analizë, nuk e ka. A ka një agjensi që merret pikërisht me studimin e fenomenit të emigracionit në vitin e fundit? A ka një institucion brënda ministrisë së ministrit, apo brënda një ministrije tjetër, që i ka analizuar minimalisht jesht të mbledhit të gjitha të dhëna, t'i vërë në një vënd, që ti mos lodhesh, unë mos lodhesh, dhe në bas të pjetësorve, të metodologjive të ndryshme, ti nxjerr edhe pse kanë qenë arsyet kryesore të emigracionit. Sigurisht, nëse merr atë që kanë bërë partnerët tanë, ku kanë aplikuar, prej tyre mund të marrësh që më shumë se 80% kanë qenë azilant ekonomik që kanë thënë që kanë shkuar atje për pamundësi ekonomike. Këtu për pamundësi papunësie dhe ajo që është më e rëndësishmja është që nuk kanë pasur asnjë shpresë për të përmirësuar jetën e tyre në Shqipëri. Pra, nëse varfëria e rritet, nëse nuk ke asnjë shans për punësim dhe nëse nuk ke asnjë lloj pritshmërie, dhe fjala pritshmëri duhet jetë edhe kyçi, sepse është pritshmëria e asaj që ti e ke të ardhmen në Shqipëri dhe pritshmëria e asaj që ti do gjesh kur të azilosh në një vend tjetër, pra duke humbur çdo lloj shpresë në Shqipëri, atëherë edhe ato që nuk kanë asnjë mënyrë për të siguruar bukën e gojës. Por, akoma më shqetësues është fenomeni që vitet e fundit ka nikur edhe ato që mund themi janë ajka, një pjesë e ajkës së shoqërisë shqiptare, ato që janë me shkollë të lartë, edhe me master, apo që kanë marrë eksperiencë për një kohë të gjatë në punën e tyre, edhe ato kanë aziluar. Pra, është shumë komplekse. Janë të shumë të arsye që mund të ashtojmë. Por unë do të përmblidhja që ka qenë prishmëri krejt ndryshe në bazjetjeve të 2013-ës me realitetin në cilin qytetarë shqiptarë, të rinjë shqiptarë, gratë shqiptarë, fëmijët shqiptarë, po e përjetojnë. Se ne kemi përjetu të rinjë shqiptarë. Kisha vetëm një komend, fakt, pasaj do pa dyshim kolegët do sjellin në këndushtrime ndryshme. Po që ta ndajmë këtë lëvizjen e shqiptarëve nga viti 2013 këtë viti 2013 ande, mendoj që bëjmë gabim të madh, është një fenomen që i ka shoqëruar të gjithë 25 vjeçarin. Ne nuk kemi pse të flasim për shifra apo për gjëra shumë dhaja, flasim për jetën tonë të përditshme. Shokë, miq, familjarët tanë kanë lëvizur në vite nga Shqipëria. Është një gjë që ne do duhet përpiqemi ta frenojmë, por për aq kohë sa kjo thash, jemi brenda një hapësire konkurrente. Pra që ko do të pranojmë që ne do të përgatitemi me mekanizma ekonomik për të reguluar situatën e punës në Shqipëri. Po, përse përket, po, tani një sekund pra. 2015-2000 persona për ambasadësor lotarin amerikane, 2014-171.000, 2013-123.000 persona, në kohë që gjithmonë më pak kanë qënë në vitet e tjera. 2012 janë 115.000, viti 2010-87.000. Dakord pra, një sekund. Dakord pra, dhe ajo që thoni prap ju dhe shikoni se sa veta fitojmë. Pra, janë njerëz që me vite e vite dhe ne vetë nuk e di në një nga ne ka shtuar. Po pra, po ja u them prap, shtohen sepse nga 200.000 që aplikojnë, fitojnë vetëm 1.000. Pra, aplikimi nuk të regon... 3.000 është da vitë. Po pra, 3.000. Dekord, ta nga 120.000, 3.000 aplikojnë, pas taj këtyre u shtohen dhe një generatë e re dhe një generatë e re. Pra, aplikimi për të shkuar në Amerikë nuk besoj se një nga ne ka shtuar pa e plotësuar këto lotarinë amerikane në jetën e tij. Po mirë, pra kjo, dakor, dakor. Ajo që do të thoja është që po të shikosh 10% e Shqipërisë në e popullsisë shqiptare në vit po aplikon ose po ikën diku. Ai sa ka dakor, pra, dakor. Tani kanë aplikuar për lotarinë amerikane dhe genocid është nuk është, pra ne pra nuk duhet të hyjmë në ndarja politike. Është formë genocidi sepse ajo që ka ndodhur fenomeni që ju keni shatra të tëra që po shfarosen, po mbyllen dhe nuk gjen asnjë njerëz. Dakor, pra, ajo që ju e tha dhe emisionin vitin kaluar, ajo që ndodhe me Gjermaninë, ishte një moment të një mashtrimi të madh që u krijua me kërkesën e Gjermanisë për punëdor të lirë, e cili ka qenë, dhe po shikosh nga vjet në këtë vit, kanë qenë një rënje shumë e madhe, në këtë vit nga janari në shtator kanë qenë të larguar 11.895,
ndërsa po të njëjtën periudhë vitit kaluar ka qenë 44325. Po, po këtë vit pra kemi një rënje shumë të madhe sepse u sqaruar që mundësia për azilim dhe emigrim politik është zero për mundësi për të punësim. Okej, okay, nuk do të kishim të ardhur në vullnet, se po të kishim vullnet në 20 vite të tjerë. Ajo që do doja të diskutonim sot, pra, dhe ajo që do të themi, ojni kush nuk ikën? Kush nga periferia sot në një botë globale nuk tenton të hiki drejt qendrës, drejt zhvillimit. Do të thënë, thelbi i globalizmit është që në gjithë botën, duke përfshirë Shqipërinë, nga një shoqëri e dominuar nga zonat rurale, u kthyem në shoqëri në botë të dominuar nga zonat urbane. Thelbi është që në një treg të lirë, në një botë globalizuar ku njerëzit shohin më mirë, natyrisht që kërkojnë më të mirën. Për ta marrë, kjo nuk është për të thënë që s'duhet të analizojmë se po ndodh këtu, s'duhet merrem me këtë gjë, po për të vënë një kuadër të përgjithshëm. Për shembull, në vitin 2013, nga Spanja lëvizën për në Angli, Gjermani, vendet nordike 100.000 njerëz me arsim universitar nga Spanja. Pse? Sepse, sa milionë në Spanja, sa shqituës është në raportet me numrin e banorëve që ne kemi? Vetëm e shkollë të lartë, jo, pa diskutim, po dhe natyrisht dhe nëse jemi Spanja, pa jo, nëse jemi bashkimin e Europian. Ajo që dua të them është që nuk mendoj që kjo është një fenomen që na prek vetëm ne, mendoj që është një fenomen kompleks, jam absolutisht dakord me Albanën që është e pakuptueshme që 2 vjet, 3 vjet mbas këtij, mbas një lloj rritje të numrave, nuk kemi një analizë të mirë shkencore, kush janë njerëzit që kanë hikur, pse kanë hikur. Se unë mendoj historia është komplekse. Unë mendoj që natyrisht edhe nga anët, nga informacioni empirik duket që njerëzit kanë hikur nga zonat më të varfra. Do me thënë është e qartë që kanë hikur njerëz nga zona më të varfra dhe gjithë e dim që në këtë vënd kemi një luftë madhe që duhet a bëjmë me varfrin. Ka një rol pa diskutim mashtrimi me iden që Gjermania ka hapur dyert, bota ka hapur dyert. Unë dje bile bisedoja me dikën, pas ka akoma agjensi, se që një agjensi e Europa, ma tha një kushuririm, që ju premton njerëzve që unë gjej pun ty në Gjermani. Ndërkohë që ky djali ishte me këmë tokë, me mën kokë, tha që unë tha të mnisi, tje jap lekët atje, të mnisi në Gjermani kotë, tha pa pasur një gjë konkrete, nuk shkojnë. Po ka njerëz tjerë që shkojnë. E kam fjallën që është një fenomen që ndodhë kudo, por ne duhet të dim arsyet tona dhe duhet të zgjidhim problemet tona. Është një luftë. Do me thënë, nuk mendoj që do arim edhe si kur të ndodhe në një çudi dhe brënda 5 viteve të ardhshme GDP-ja Shqipëris të rritej 10%, nuk mendoj që kjo do ishte fundi i përpjekjes të shqiptarve për të lëvizur. Mos arim edhe një tjetër që ma thanë për marrë një rast tjetër. Në Maqedoni kanë hikur në, më duke, 3 viteve fundit, ose më pak, ndoshta 2 viteve fundit, 300.000 Maqedonas kanë emigruar në Bashkimin Evropian, duke marrë, kanë përfituar nga rasti, marrin... Maqedonia... 300... është vëndi rajonit, por nuk është dhe vëndi për të krasuar jo, më mirë. Nuk duha ta krasë. Nuk i kemë shifra për Maqedoninë. Në një raport të në Maqedoninë. Unë kanë shifra të Eurostatit, për ndaj po të që mua nuk më figuron dhe Shqipëria në vëndet e Europiane, që është vëndi parë pasaj Kosova. Janë 300.000 Maqedonas që kanë marrë pashaport bulgare, dhe pastaj me pashaportën bulgare kanë lëvizur okay, brenda në Bashkimin Evropian. Ajo që dua të them është që jam dakord ta diskutojmë, veç mos ta trajtojmë sikur është kjo është një gjë që ndodh vetëm në Shqipëri. Jo, un po i dëgjoj me vëmendje të tre panelistët, qoftë qeverisë, qoftë shoqërisë civile, qoftë opozitës. Kam përshtypjen që deri tani jemi duke folur në një koncept përgjithshëm dhe nuk po futemi në fenomenin shqiptar. Do doja që për vëmendje të publikut të bëja një analizë juridike të asaj çfarë është specifike me emigracionin shqiptar. Deri tani, akoma askush nuk e ka të qartë se ku ndryshon emigracioni nga migracioni dhe kush është fenomeni shqiptar. Ato aplikimet që bëhen për Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë për të jetuar dhe për të pasur një kontratë pune dhe qëndrimin Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe ata që largohen në Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk zën as 2% të të larguarve nga Shqipëria, sepse numri është afro 2000 sa
në vit. Problemi tërësisht i veçantë i shqiptarve, ndryshe nga europiant dhe ndryshe ndoshta edhe nga afrikant apo aziatikët, është ky. Shqiptarët kërkojnë azil politik. Asylum seeker nuk do të thotë shkosh të kërkosh një kontratë pune. Shqiptarët zënë vendin e parë si europian që kërkojnë azil politik. Azil politik do të thotë kërkesë që shkon të strehohesh në Gjermani, Belgjik, Danimark, Suedi, Norvegji, Francë, Spanjë apo Itali dhe kërkon të strehohesh dhe të mbrohesh nga shteti i cili të përndjek politikisht në shtetin nga ke ardhur. Pra, ke në vitin 2015 mbi 100.000 shqiptar që kanë kërkuar të mbrohen nga shteti shqiptar duke kërkuar mbrojtje nga qeveria gjermane, qeveria daneze, qeveria norvegjeze. Ky është koncepti. Dhe koncepti që shqiptarët futen në kamp me sirianët është sepse dhe sirianët janë azil kërkues. Tani, që shqiptarët ta kuptojnë se çfarë do të thotë kjo është. BE-ja, shtetet e BE-s kanë dy lista. Kanë listën e shteteve të cilat vinë janë vende të cilat respektohen të drejtat e njeriut dhe shtete të cilat nuk respektohen të drejtat e njeriut siç janë vende në luftë, siç është Iraku, Afganistani, Siria e tjerë. Shqipëria nuk renditet tek vendet në luftë, po renditet te vendet ku respektohen të drejtat e njeriut. Pra, shtetet e BE-s e kanë renditur Shqipërinë në një listë, po prapo dalim temë. Pra, dhe çfarë ndodh? Shqipëria zë vendin e parë në botë për azil kërkues politik nga lista e vendeve të cilat nuk duhet kërkuar azil. Dhe nuk mund krahasohen me Sirin, sepse Sirianët vinë nga lufta, Irakenët vinë nga vende në luftë, Sirianët vinë nga vende në luftë. Pra, ne duhet ndalemi tek një... Ne duhet ndalemi tek një antagonizëm i kërkesës popullore për të kërkuar azil politik në këto vende, dhe i shtetit i cili pretendon se i mbron të drejtat e njeriut. Pra, në tërësi, gjithë këta njerëz kur shkojnë atje thonë, janë futur në burg për një fatur energjie elektrike, janë futur në burg për një kupon tatimor, janë futur në burg sepse kisha lidhur ujin në një tubacion tjetër. Ke 38.000 ndaluar nga policia. Gjysma e këtyre kanë kërkuar azil politik se përndiqen nga shteti. Që ta adonit kush është realiteti case by case, ras pas rasti, është që ata kërkojnë mbrojtje. Kujt i vjet tritolin shtëpi? Pra, mungesa e sigurisë për jetën, mungesa e sigurisë për pronën, mungesa e sigurisë për familjen. Okay. Kjo shkakton kërkesën për azil politik. Sigurisht, kësaj i shtohen edhe rrethanat dhe kushtet sociale, varfëria, pa tjetër, sepse ne këtu kemi ministrin e mirëqenies dhe çështjes sociale, i cili vjen nga një parti socialiste e majt, me një ideologi të majt. Ne duhet ndalemi në një çështje. A mundi partia socialiste të implementoj një sistem social që t'i garantojmë minimumin jetik shqiptarve, ne prisnim që dvi si e majta britanike, si e majta daneze, si e majta suedeze, e cila t'i garantoj 400 euro për kokë, shtëpin t'ja paguaj shqiptarve, sot, sa është asistenca e një familje shqiptare? 4.500 lek, me 4.500 lek. A mund të paguhet fatura energjisë, fatura e dritës, apo do futet në burg ky personi se nuk paguan, nëse ky e vjedh energjinë, a përndiqet nga shteti apo duhet shkoj azilant? Këtu të ndalim në këtë çështje. Më pëlqeu pjesa e parë. Asaj çfarë vendi zë Shqipëria si i vetmi vend europian që nuk ka asnjë konflikt, as nuk është i dal nga lufta, është i vetmi vend, pra zëm vendin e dytë mbas Sirisë. Prandaj dhe logjika e ministrit, do me thënë që prandaj bijem sy sepse jemi vend europian është krejt absurde, por mendoj që është për tu theksuar, është absurde sepse ka një arsye. Po janë më shumë polak apo shqiptarë që shkojnë gjëra. Ka një arsye. Po si janë më shumë polak apo shqiptarë? Është absurde. Neve jemi i vetmi vend që nuk ka dalë nga lufta.
I vetëm pra, vend që nuk është në konflikt me një numër kaq të madh dhe unë do t'ja vdes shifrat nëse nuk i keni, janë shifrat e Instatit dhe të Ministrisë së Brendshme, të hyrjeve dhe të daljeve, të cilët vërtetojnë katër ciprisë që vetëm në nëntëmujorin e parë të 2015-s kanë numri i daljeve ka qenë 50% më i lartë se sa numri i hyrjeve duke u krahasuar me 5 vitet e tjera të marra së bashku. Por për interesin tuaj dhe për kuriozitetin tuaj në disa universitete në Londër, Shqipëria për punën e emigrimit po merren si case study, do të thënë si kjo që po ndodh në Shqipëri me emigracionin në një vend që nuk është as në konflikt as e dal nga lufta, siç është Kosova apo në një vend tjetër, dhe po emigrojnë vendet. Pra neve Shqipëria tani jemi bërë si UFO para për shkak të emigracionit të lartë, për shkak të atyre arsyeve që jepen, për shkak të arsyeve që jepen që i përmendin kritik njërin pas tjetrit, dhe për arsye të tjera që un po them janë të pushuarit tuaj nga administrata, vjetra ose qindra të tillë që shkojnë dhe dorëzojnë fletën e pushimit nga puna, pa arsye dhe vendime të gjykatave për aplikuar si azilant. Qofse një sekond. Pak më pas të pyesim azilant. Po. Po. Ose ndoshta një ish azilant. Po. Tani më pëlqeu shumë ndërhyrja e zotit Pajo për pjesën e parë të bisedës që ku ndalohet shteti shqiptar dhe çfarë ka bërë shteti shqiptar që në botën e qytetëruar në partneritetin me Bashkimin Evropian, ne mos jemi një vend siç kemi qenë, vend me rrezikshmëri. Por Gjermania dhe vende të tjera kanë tashmë pranuar që Shqipëria nuk është më një vend, është një vend i burimit të sigurt. Pra emigrantët shqiptar nuk trajtohen më si më vende me konflikte, vende që nuk respektojnë drejtet njeriu dhe kjo është një gjë pozitive. Një gjë pozitive e cila në një mënyrë të tjerë bllokoi atë ndjesinë e madhe të shqiptarëve që po të shkojnë në Gjermani, do gjejnë një vend qyll, do gjejnë një vend, një punësim të sigurt nga shteti gjerman, një asistent teknike. Tani ne, në fakt, para pak ditësh unë së bashku me ambasadorin gjermane, me projektet e mbështetjes gjermane, kemi asistuar që në Shqipëri të ketë një mënyrë legale të lëvizjes së qytetarëve shqiptarë dhe të gjermanisë. Tani më thoni, kemi bërë mira apo kemi bërë keq? Kemi bërë mira apo kemi bërë keq? Si njerëzit përpara derës ambasadës gjermane, ai ke parë. Por të treguar po mund të jepë bashkë. Nuk e ndërpreva. Jo. Por dakord pra, dakord. Pra më thoni, më thoni, dakord. Një sekond. Po. Dhe po ta mbaroj pra se nuk e ndërpreva. Po pra, po pra, po pra, po pra, po pra, Gjermania, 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 zyrtarisht, Gjermania, zyrtarisht, Gjermania, zyrtarisht, kërkon 50.000 vende tre, 56.000 vende tre punë, të cilat nuk janë për azil politik, të cilat nuk fitohen dot po shkojnë në Gjermani dhe azilove, siç ka qenë në vitet më parë. Por do të thënë, nëse ke një kontratë rregull pune, nëse di të shpërndash pica në Gjermani, po ke një kontratë pune, po të kesh për një profesion, po të kesh një zanat, emigrimi është i mundshëm. Tani mos prisni që qeveria shqiptare të vëjë mur në ambasadën gjermane. Nuk ja siguron ti këtë punë këtyre, mos, që të mos siguroja pra një sekondë. Siguroja pra, se i ke premtuar 300.000 vende pune. Dakord. Pra, atë mundësinë të bashkëpunimit me shtetin gjerman, padyshim e bëjmë të bindur, se kështu facilitojmë qytetarët shqiptar që mos shkojnë dhe të jenë aty si njerëz të botës tretë, por të jenë qytetar në bazë profesioni dhe një statistike dhe një mundësi punësimi. Për sa i përket shtetit social, a jemi shtet social apo jo? Padyshim ne nuk kemi arritur që ta luftojmë varfërinë ashtu siç duhet, por me çdo të dhënë, dëshmon se ne kemi targetuar shumë herë më mirë. Dhe është e vërtet që ndihma ekonomike nuk është mbas ajo që duhet ishte, por është paktën 2 fish apo 3 fish më shumë se sa çfarë gjeta. Është e vërtet që ne kemi punuar për të pastruar skemën e ndihmës ekonomike. Dhe sot familjet që janë skemë e ndihmës ekonomike marrin 3 herë më shumë se ç'merrin vetëm 3 vite më parë. Është e vërtet që kemi bërë reformën në pensione. Pensioni i cili jep pension social që nuk është i mjaftueshëm, nuk diskutohet nuk është i mjaftueshëm. Por ama është pension social. Sot mbi 70.000 qytetarë shqiptar pensionistë, të cilët kanë qenë pa trajtuar fare vetëm 2 vite më parë, para vitit 2015, marrin pension social. Pra këto janë politikat sociale për ne. Flasim për po sa jese marrin pra. Dakor, e keni quajtur pension social. Po jo, nuk është pension social. Dimë ekonomike marrin 84.000 familje. Pensioni social e marrin 70.000 qytetarë shqiptar. Që nuk e merrin më parë. E merrni sigurisht që e merrni, po nuk ka pas ndihmës ekonomike. Po çka ka qenë familja? Po nuk e di ti më zonj. Tani pse e mendon? Keni pasur 101.000 familje ndihmë ekonomike, pastruam skemën, kemi 84.000. Dhe do vazhdojmë të targetojmë më mirë varfërinë në Shqipëri. Kjo nuk diskutohet. Por pensioni social është gjë tjetër që nuk e kemi. Ajo që po themi është që orientimi drejt tregut punës në Shqipëri
dhe vlerësimi punës Shqipëri, dhe vlerësimi profesionit, dhe kthimi qytetarëve tek puna dhe tek profesioni, është një nga mekanizmat më të fortë që kemi ndërmarrë. Ne mund të flasim për shumë reforma, për reforma për arsim profesional, reforma për profesion, reforma për punë të denjë. Është një mundësi se si mund realisht një qytetar shqiptar të rinë në Shqipëri. Mos prisni një qytetar i cili dilte nga universitetet tuaja dhe rinte 10 vjet me diplomën në xhep, me diplomë fallë. Po, dhe ti shkoi me diplomë skaja si vlerë. Me diplomë shkoi thua po, bëu barangoz. Ai juristi juaj me 10 vjet ai që ka marrë në xhep ti duan të prodhoj ti gjë. Ama një djalë 18 vjet që del nga shkolla profesionale dhe ka mundësi të ketë një zanat, me një sekond për, se ku thelbi është fare ekonomik. Ky emigranti që ju që ka qenë në Gjermani, nëse ka pasur një profesion dhe merrte një edukim dhe merrte në Shqipëri një rrogë që është 2-3 fishi i rrogës që mund marrë një njerëz që mbaron gjimnazin, që është më e madhe se një jurist juaj 40 vjeçar. Po të ketë paguhet me këtë rrogë. E keni me juristët, e keni shumë problem juve. Jo, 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 kemi me ato me orientimin pra. Ne të jesh jurist është krim tani në Shqipëri. Ne jemi një shtet. Lutem regjia duat të shkojmë nga ikën, prandaj ikën do erisë në broma. Ka nikur dhe do ikën. Jo kanë sepse kryeministri paritet me përfuzje, ministri i dytë dhe i thotë ikni punonin zanatet që themu. Nuk i quaj ikën. Quaj lëvizje të lirë. Qofse motra ime dhe motra jote ka nikur në bot lirë. Unë nuk mendoj se motrat time dhe motrat e kanë ikur nga shtëpia për jetë më të keqe, kanë ikur për jetë më të mirë. Për kaq kohë, unë për shembull Albana ka punuar në Afganistan ca kohë për një punë më të mirë. Unë kam punuar, unë kam jetuar 4 vjet në Amerikë për të studiuar, për të punuar. Me një fjalë, ti vëm ca baza këtij muhabeti se larg qoftë vi ajo dita që nga Shqipëria nuk do ketë asnjë dalje dhe shqiptarët nuk do duan të lëvizin. Po, po, historia juaj, historia juaj është një fitova punën dhe shkova. Nuk shkova për të kërkuar punë atje. Aplikova, fitova punën dhe pastaj shkova. Edhe juve keni një institut në Amerikë, mund shkoni. Po, ajo jo, jo çdo njeriu që është gruaja dikujt ka aksesin që ka. Jo, s'ka të bëj aksesin, aksesin besoj ti nuk e ke pasur nga burri, as nuk e kam nga burri. Po e shef ndryshe, e shef ndryshe. Nuk e shoh. Se jeton në Amerikë edhe vjen të bëjë një punë. Ajo ajo që dua të them është shkon në Amerikë për një lotari, po them që janë përkundrazi, unë përkundrazi njerëzve që jetojnë në vende të vogla si Shqipëria, Kosova, Maqedonia, me ja uroj të gjithëve që me dinjitet të kenë mundësi të bëjnë një eksperiencë në një vend të zhvilluar ose në një vend tjetër, për shkollë, për punë, sepse është një proces mendjehapjeje edhe një proces testimi i vetes. Okej. Nga halli ju lutem, pa diskutim. Pa diskutim. Erlis mirëmbrëma, por janë të gjitha pjesë e historisë duan. Jepim mirë sepse nuk kanë shpresë. Erlis mirëmbrëma, faleminderit që je me ne në këtë lidhje Skype. Faleminderit. Do të pyes më pas për historinë tënde, do ta rikujtojmë edhe intervistën që kemi zhvilluar bashkë në Berlin një vit më parë. Do kërkoj vetëm ndjes për disa minuta, do të kalojmë në një hapësirë publicitare dhe do të rikthehemi të flasim me Erlisin, arsyet pse ai ka qenë emigracion dhe ku është sot mbi të gjitha. Qëndroi në Berlin, u rikthye në Shqipëri, do të kuptojmë më tepër në pjesën e dytë të misionit. Po flasim sot për shqiptarët që largohen nga vendi. Rikthehemi së dyhapur, jemi live, jemi në një debat për shqiptarët që ikin. Debati vazhdon të jetë i nxehtë edhe kur jemi në hapësirën tonë publicitare. Ne do të vazhdojmë. Ishim në një lidhje të drejtë për drejtë me Skype me Eris Alimemën, i cili është një ish azil kërkues, i cili unë kam takuar një vit më parë në Berlin gjatë një udhëtimi atje pikërisht për të takuar shqiptarë si ai që kishin marrë rrugën e emigrimit drejt Gjermanisë. Kujtoj këtu 55.000 shqiptarë gjatë 2015-s u drejtuan Gjermanisë. Por t'ju kujtuar intervistën e Erisit dhe arsyet që ai na dha një vit më parë për emigrimin e tij. Po ju propozoj pikërisht këtë material arkivor dhe më pas do të flasim vetëm me të se çfarë ndodhi një vit më pas me Eris Alimemën. Pse vendose të vish këtu? Po vendosëm sepse në Shqipëri nuk po gjeja dot zgjidhje. As punë nuk isha edhe në marrëdhënie me shkollën që ka pas nusen, korrupsioni. Nuk gjeja zgjidhje as në asnjë vend. Me shpjegosh do të thotë shkolla korrupsioni? Shkolla është në shkollë në Gjirokastër. Në Gjirokastër luhet korrupsioni, nuk merren provimet pa dhënë lekë. Plus je papunësia përsëri. Ka marrë shkollën e lartë vetë, punë s'kish. Çfarë dege? Laborant dentar. E nuk gjetët punë? Jo. Nuk e.
Po, si ndërmorët udhtim, si e morët vendimin, çfarë dëgjuat, kush e tha, kush e sugjeroi të vini këtu? Sugjerime, nuk është puna tek sugjerimet. Po thjesht me që ishte një shans që po e provonin të gjithë, thashë ta provoj edhe unë. Çfarë shpresë ke për azil, kur të gjithë autoritetet thonë që nuk mund të ketë të tillë? Kjo është nuk është çështja azili, kjo është një çështje domethënë që si futemi të mësojmë pak gjuhën, të gjejmë një punë, të lidhim një kontratë pune, nuk është se po presim të përfitojmë azil. Po që janë shanse të tjera që nëse gjen një punë dhe nëse firmos një kontratë pune, përfiton kontratën e punës. Po si mendon që mund ta gjesh të punë danës? Si mendon të kërkuar? A je penduar që ka ardhur? Jo, jo, asnjëherë. Edhe nëse nuk merr azil, edhe nëse nuk gjen mundësi? Jo, s'jam penduar. Me atë që kam lënë atje, nuk pendoj më asnjëherë që kam lënë. Po çka ke lënë atje? Çka kam lënë? Shqipërinë kam lënë. Është kot të mburremi të bëjmë patriotizëm kur nuk na mban shteti, nuk na siguron një të ardhme. Është kot se pretendem të kthehemi aty. Ky është Eris Alimema një vit më parë. Eris, të them edhe një herë më brama. Ti ndodhesh ende në Berlin, mos gaboj? Në Gjermani? Ku ndodhesh? Në Berlin ndodhem. Në Berlin. Më tregon çfarë ka ndodhur me ty? Ti je kthyer një herë në Shqipëri apo jo? Po, u ktheva për ta arsye të mia. Dhe më pas çfarë ndodhi? Pra autoritetet të kthyen pasi ishte e pamundur që të qëndroje më tej në Gjermani. Atë kohë dhe ti rikthehesh përsëri në Gjermani, në Berlin. Si je rikthyer? Je rikthyer në rrugë legale, pra me një kontratë pune apo jo? Jo, nuk më kthyen autoritetet në Shqipëri, u ktheva vetë për ta çështjet mia. Dhe tani me pasaport 3 mujore kam ardhur përsëri, pasi kam gjetur një punë që herën e parë që isha. Dhe jam rikthyer punoj sërish këtu. Çfarë bën? Po. Ja një minutë, një minutë. Nëse mund ta thuash çfarë punë bën dhe nëse është një punë me kontratë apo është një punë në xez. Jo, për momentin në xez. Punon në xez. Për sa kohë mendon se mund ta mbash të punë? Për sa të kem dëshirë. Sa të kem dëshirë të jetoj në Gjermani. E qartë, ke mundësi që ta mbash për një kohë të caktuar apo jo? Kjo është ideja. Po Spahiu çfarë pyeti kisha? Po, Zoti Eris. Zoti Eris, më dëgjon? Po. Me sa mësova ju jeni nga Tepelena. Po, nga Tepelena. Duke qenë se afro 2-3.000 veta nga Tepelena, sot janë ose shefa policie, ose shefa qarkullimi, ose drejtora dogane, pra po thuaj se qareku Tepelenës janë poste drejtuse. Pjesa tjetër, një pjesë tjetër, qareku tjetër e ka mbushur gjysmën e Tepelenës me ashash. Jeni gjelos që ju atje punoni me djersën e ballit, ndërsa një pjesë e Tepelenës sot drejton gjithë Shqipërinë? Jo, nuk jam as pak xheloz për këtë. Ajo është zgjidhje që kanë menduar gjithë secili ta realizoj. Për mua nuk është zgjidhje kjo është një zgjidhje afatshkurtë, një zgjidhje provizore që nuk shërben për kurgjë. Edhe një pyetje tjetër, kur keni shkuar në kamp, keni kërkuar azil politik apo azil ekonomik? Këtë e shfrytëzova për mundësitë të mia, domethënë thjesht çka më erdhi në mendje atë deklarova, nuk është se erdha për të kërkuar azil. Këtë e shfrytëzova thjesht për mundësi për të njohur me vendin, për të gjetur një punë siç ashtu dhe gjeta dhe të vazhdoj normalisht. Mund të më thuash edhe një herë arsye se pse e larguar nga Shqipëria? Me një përpjekje gati një vjeçare, pra jo vetëm një herë në nëntor 2015, me sa kuptoj e kthyer, rikthyer edhe ke shkuar sërish në emigrim. Cilat janë arsyet që të shtyn në këtë largim? Pa punësia, nuk ishte punë që fundi. Edhe në qëse të punoj, do punoj në të zezë, rroga ishte katastrofë minimale, sigurime shëqirore nuk bëj fjalë. E kuptonë. A mund të pyes, Eris, sa... Në të zezë në Shqipëri, në të zezë dhe jashtë. Nuk është një të gjë po thone. Sa është fitimi mujor që keni? A mund të pyes për këtë? Rrëdhë 2.000 euro. Dhe e përballoni mirë 2000 euro. E përballoni mirë jetesën aty. Normal. Ju jeni shkëlqyshëm. Ju jeni me gjithë bashkëshortën aty, mos gaboj apo jo? Jo, për momentin jam vetëm.
Mbaj më të qërën e parë ka qënë me ju? Po, tani ndodhe Shqipëri. Tani ndodhet në Shqipëri. Do të ju bashkohet? Keni gjetur në një mundësi? Po, pa tjetër, shumë shpejt. Çfarë ndodh nëse autoritetit ju kapin pas periudhës tremujore që është e mundur pra që të qëndroni? Si e keni parashikuar këtë? Nuk ka shans të ndodhë kjo gjë. Janë shumë ndryshe nga sa mund të mendojnë aty. Këtë shumë ndryshe? Nuk të gacmon njëri këtu. Në që ose je korekt me veten tënde, me shtetin, me punën, me çdo gjë, atëherë je i sigur gjithanë. Puna në të zezë nuk e dija quhet korrekt, Eris. Nuk e din që ose puna në zezë quhet të jesh korrekt në shtetin. Po, për disa quhet në Shqipëri korrekte dhe këtu unë mendoj se korrekte. Ka ndonjësh nga panelistët ndonjë pyetje për Erisin, apo ta lëm vazhdojmë debatin? Qëndro me ne, Eris, sigurisht që do kemi pyetje gjatë diskutimit tonë. Po. Në fakt, Erisin do doja ti uroja jetë sigurt dhe ta rimendoj pozicionet ilegal në Gjermani, pasi tashmë mundësia për që në Gjermani me i kontratë rregull të pune është evidente, dhe kjo është një nga ato gjërat të mira që ne kemi bërë në formalizimin e rregull të punës në Shqipëri dhe në partneritet me Bashkimin Evropian. Ajo që doja të thoja është që, në fakt, historia e tij është historia e asaj që ndodhi 2 vjet më parë në Shqipëri, kur një grupim i caktuar, dhe them jo të varfër të Shqipërisë, nuk ishin të varfër ata që lëvizën, ishin ata që lëvizën për jetë më të mirë. Erisi, të dy burë grua, të dy me shkolla të larta, të cilët mund shumë herë më të mirë mund të orientoheshin në tregun e punës në Shqipëri, dhe padyshim ne kemi me dhjetra e dhjetra kërkesa që vijnë nga spitalet, nga hotelet, të cilat nga spitalet apo nga këto institucionet e shëndetit publik që kërkojnë profesionistë si Erisi, infermier. Pra në shërbim në këtë situatë, në realisht Shqipëri ka shumë vende të reja pune për këtë sektor. Ajo që ndryshimi është që në Gjermani merr 2000 euro, Shqipëri merr një pagë natyrisht më të ulët. Pagë e cila e bën atë që gjithkohon të ndrojë dhe të ketë ta provojë jetën në Gjermani. Ajo që ne vazhdojmë tentojmë është ta orientojmë drejt formimin profesional. Në Shqipëri kemi një bashkëpunim me një kompani gjermane, kompania Dekra, një nga liderët në botën e edukimit, dhe ata për vitin e kaluar bën një 100% sistemi duar. Po ju po thoni, të punoj infermier. Në profesionin që ka, jo infermier, punojnë dentar, çfarë kishte profilin. Pra mundësia e emigrimit në Gjermani është 100% ekzistent. Nëse ja akoma, shoh që ja akoma në lidhje, pse nuk zgjodhe këtë rrugë për cilën flet ministri? Pra nëpërmjet këtë rrugë ka zgjedhur, ka gjetur një punë dhe tani. Ja ka zgjedhur atë rrugë, ai po punon në Zez, nuk ka ardhur, po ja se kurs kualifikimi. Kursin e ka bërë, pra shkollën e ka bërë, edukimin e ka marr. Ajo që i sugjeroj është që nëpërmjet mundësisë që ka për të aplikuar për një kontratë pune dhe lejes që merr me kontratë të rregullt për gjithë jetën, jo për periudhë të shkurtër kohë, ka shumë mundur dhe jetën në Gjermani. Pra ajo që ka ndryshuar në raport edhe me Gjermaninë është që tashmë emigrimi është i mundshëm me kontrata të rregullta pune, me pozicione pune të mbrojtura dhe nga shteti gjerman dhe nga shteti shqiptar, të cilët i sigurojnë që nëse si pëlqen mund të rikthehet prapë në Shqipëri. Po kthehet më mirë i edukuar profesionalisht, natyrisht me të ardhurat më shumë që mund të hapet biznes. Pra sjellja çuare e qytetarëve shqiptar drejt formimit profesional. Ata se ky merr 2000 euro në muaj. Po jo, ata që shkojnë. Ai merr 2000 euro në muaj, 1500 marrin ato, 1500 me sa un kam. Pra marrin 3500 euro ata që shkojnë në mjet. Po nuk ja sigurove, ai me punë nuk i sigurove. Dakor, pra dakor, nuk e sigurove. Ai tha shteti s'më mbështeti, punë nuk gjeta, varfëria e madhe, iku, është historia e shumë trimëve të treja. Pa profesion. Historia e shumë trimëve të treja, të mirë edukuar në universitete private që si dhan asgjë. Erisit paktën ka një zanat dhe me zanat. Ti e mbyllë, ne i çu universitetet private. Unë thashë për të standard. Mirë edukoni, ne i lam të lirë gjithë që zgjidhni një universitet. Ti e mbyllë sot një debat për arsimin profesional. I ke lënë universitetet publike me vende vakante akoma sot kësaj dite, në Shqipëri, vetëm nga 2 vjet më parë. Marrin 3 fish më shumë. Kush marrin? Arsion dhe profesione. Ka 3 herë më shumë. Qytetarë shqiptarë që zgjedhin marrin edukim profesional. Pra tremur nga vetëm 2 vjet më parë. Dhe këta punojnë në tregun shqiptar, punojnë në tregun evropian. Po ja ku i ke? Ti ke dështuar. Ti kjo të ka dështuar si më profesional, sepse ti nuk je në gjendje që ti mund të gjendë punë. Me një diplom punojnë si dentar, e ka gjetur punën dhe po punon me 2000 euro në muaj. Dhe nuk punon zanatin e vet, pra, nuk punon zanatin e vet, pra, o zoti Blasi tani, nuk punon zanatin e vet.
Që realisht bëjnë diferencë super, super herë më të madhe. Po kush është diferenca, mos e duhet ishte drejt tregut të fundit. Por Edasaj dhe Krishniku, ti e Force Maj, duhet kishe politike sociale. Ti ke pasur gjithmonë politika antisociale. Ka qenë kriminale, Alban. Kush? Është kriminale. Ajo që keni bërë me edukimin profesional në Shqipëri. Që ulet nga në nivele pothuajse xhero, ka qenë universiteteve private dhe i edukove të rinj. Tani juar si një profesional që dalam gatshëm, vetë vetëm po e një diplomë xhep. Kur e ndjen veten që ka një diplomë dhe ka ka punuar këtë. Të bërtasësh nuk do të thotë që ke të drejtë apo jo. Po të bërtasësh nuk do të thotë që ajo që keni bërë me profesionin, me orientimin drejt tregut. Po dalësh flasim, t'i japim ne argumentat tona. Po dalësh. Jo, po flasim për arsimin, meqense po flasim për arsimin profesional. Profesional, atë ne kemi takuar sot një arsim profesional i cili është arsimuar në këtë kuadër dhe nuk gjep punë. Ne kemi gjetur përballë ambasadës gjermane vetëm sot në mëngjes. Lutem regjia na ndihmo dhe mbase na jep një sfunto edhe për të vazhduar debatin ton. Si quheni? Roland Zaka. Roland, çfarë profesioni keni? Kam profesionin elektromekanik. Juve ju takuam tek ambasada gjermane me disa letra në dorë për të aplikuar me siguri për punë. Përse zgjidhni që të aplikoni për punë në Gjermani? Po, aplikoj sepse këtu në Shqipëri janë pakta vendet e punës, madje s'ka fare. Edhe aplikojmë për dalje shtetit për një mundësi më të mirë. Sa kohë keni kërkuar për punë? A keni trokitur nëpër zyrat e shtetit apo nëpër kompani private me profesionin që keni? Po këtu kam rreth një vit që aplikoj nëpër zyrat e punës dhe më është mbyll çdo derë që kam aplikuar, është situata shkotike. Në Gjermani çfarë mendoni se do të gjeni? Mund të gjejmë vende pune shumë më të mira se në Shqipëri. Si ju duket situata në Shqipëri krahasuar me vendet e tjera, kryesisht për të rinjt, jo vetëm për ju? Është shumë e vështirë që të gjesh punë. Çdo zyrë institucioni mbyllet në fytyrë studentëve dhe të rive shqiptar dhe mundësia më e mirë është me dalë jashtë. Pse Gjermaninë për shembull edhe jo një vend tjetër, Francën, Italinë? Duke qenë se Gjermania është më e prirë rreth profesioneve dhe ka liri më shumë, kështu që preferoj Gjermani. Nëse do të stabilizohet shit në Gjermani, të kishit një punë të mirë, a do mendonit rikthimin në Shqipëri? Ndoshta. Shkurt edhe vokshi se më ka kërkuar fjallën, Suta. Ka një orë, ka marrë vetëm një herë fjallën, po duat them tre gjëra që janë të rëndësishme për këtë bisedë. Për tre vjetë e gjysën, qeverisin socialistët në Shqipëri, qeverisë e majta, e cila erdhi në pushtet me 1 milion vota, me shpresën që po largohet e djathta, me politikat e saj të djathta, dhe po vjen një sistem i majt, i cilin bi sistemin social, do të bazojmë bi modelet e sukseshme të të majtës europiane. Pas 3 vjetë e gjysëm, kemi një të majt e cila ndoqë vetëm një politik në dëshkimin. Të majtat nuk vinë në bin dëshkimin. Sepse, pas 3 vjetë e gjysëm, kemi një sistem i cili ende nuk ka përcaktuar minimumin jetik në Shqipëri. Kemi shtetin më të varfër në gjithë botëm. Shtet i cili sot nuk ka as një pron dhe kontrol mbi teritorin, i cili shtet i cili nuk zotron as apartamente, nuk zotron as anije, nuk zotron as avion, nuk zotron as gjë. Një shtet i cili nuk përcakton minimumin jetik dhe ndërmori fushatan, dëshkimi dhe burgjes. Një nga studiot tona ligjore kishte vjet të ndjerin Besim Zela, Qamil Zela, i cili vari veten për 3500 lek ishte i burgosur në burgun e Rogozhinës. Dhe krejtësisht normalisht mund të kemi mbi 500.000 familje shqiptare, të cilat e kanë të pamundur të paguajnë faturën e energjisë, faturën e ujit apo faturat e tjera të cilat vinë çdo datë. Një sistem socialist, një e majt e cila bazoi politikën mbi rritjen e taksave, mbi rritjen e çmimit të
energjisë, mbi rritjen e çmimit ujit, mbi rritjen e sot nuk ka rritur as 1% të ndihmës ekonomike, një ndihmë ekonomike e cila është më e ulta në Europë. Me 4500 lek në qytet. Dhe një sekund. Ja këto janë arsye të cilat i shtyn shqiptarët drejt pasigurisë për jetën dhe drejt dëshkimit. Një pjesë e madhe e popullsisë kanë qenë pjesë e viktimizimit nga shteti. Ku janë shkelur haptas të drejtat e njeriu. Një pjesë e shoqërisë është detyruar dhe imponuar të futet drejt rrugës ilegale. Drejt rrugës paligjshmërisë, të mbjelli hashash, të vjedhi, të grabisi, trafikoj drogë etj etj. Se kush janë, kush po një pjesë shumë e madhe. E flisni kështu për shqiptarët, mos si më që kanë një pjesë e madhe shqiptarëve të ndonjë ilegalitetit. Por sot, vetëm ne katër këtu jemi që jetojmë në ilegalitet. Sot edhe me një pag, edhe me një të punësuar, sot shqiptarët nuk jetojnë dot. Se a mund të jetohet me 30.000 lek rrog në muaj me një të punësuar në familje? Jo. Jo. Me minimum, atëherë më thuaj, si jetojnë 70% e shqiptarëve? Pra si jetojnë 70% e shqiptarëve, të cilët po pra, çfarë janë politikat e majta në 3 vite e gjysmë? Dhe arsyet thelpsore. Sot janë azil kërkuas. Pse, kush është ndryshimi? Se pritshmëria të cilën po mirë, më mirë. Partia Socialiste e bëri. Dalina, të lutem. Një pyetje kam. Jo, kam dhe unë një pyetje. Enver Hoxha, a ka fut njëri në burg për faturë energjie, për energjinë? Enver Hoxha s'ka fut as për ujë, as për kupon, as për faturë energjie. Unë s'di. Ka futur për shkelje. Ku ka futur? Këtë futur. A të bëj një pyetje? Ka futur Edi Rama në burg? Seriozisht. Po, ku ka futur për faturë energjie? Po jo, më e ke shumë gabim. Asi nuk ka futur se s'ka paguar energjinë. Ata që paguajnë energjinë, ata që s'kan paguar energjinë, ata që kanë rrjedhur, nuk e keni lënë afat. Dhe kjo është e majta dhe e djathta, dhe kjo është shteti. Me fushat, ata që kanë rrjedhur janë futur. Kanë qenë procese selektive. I keni prish shtëpi, ku keni dash, dhe keni lënë pallatet e koçës së vrimës. Keni prishur objekte, çdo gjë ka qenë fushat, territori, prishjesh, tritoli, faturash, dhe në një farë mënyre, e keni detyruar gjithë popullsinë. Një pjesë popullsisë të emigrojë. Dëgjoj, nëse ambasada amerikane sot hap dyert, çfarë ndodh? Vetëm 200.000 do aplikojnë. Po të them 2 milion. Nëse ju merrni një mandat tjetër, po të garantoj që do kemi më shumë popullsi jashtë, sa është përqindje. Kjo është sigurt. Kjo është sigurt. Sa është përqindje emigrantëve? Më shumë shqiptarë jetojnë, po shkojnë të jetojnë jashtë, se sa të jetojnë në Shqipëri. Kush është shpresa që i ngjallni ju? O Krishnik, se këto pikturat apokaliptike të Shqipërisë. Po jo, më jo, më fal. O duhet të jenë të vërtetë. Po jemi shqiptar që ka bërë burg, nuk kam të rrojë për faturë energjie. Kam ta pyetë shumë thjesht. Në qoftë se është puna kaq keq. Pse jemi ne në me klasifikimin e Bankës Botërore në vendet me të ardhura mesatare, të mesme, të ulta. Nuk jemi tek vendet me e varfra, me të ardhurat me të ulta, e para. E dyta, nëse gjendja është kaq keq, pse është Shqipëria me tregus të Bankës Botërore dhe të IMF-it, jo në recesion, po në një rritje anemike. Do me thënë, problemet i kemi, po nuk jemi, kështu si thua ti, kjo barka që po mbyten. Sepse ka një shkak tjetër. Jo, më fal. Hajde ti diskutojmë se krahas varfërisë pa diskutim. Kemi varfëri, duhet ta adresojmë. Sepse në Shqipëri kontrollohet treçariku i tregut nga monopolet. Çdo sheqeri ka emër ministri, mielli emër deputeti, nafta emër zëvendës ministri. Po kush i ka thënë këtë? Pikërisht. Ka një raport. Po pra, po unë jam dakord, unë po të marr fakte. Të ardhurat në Shqipëri janë ashtu siç thot Banka Botërore. Po çmimet në Shqipëri janë monopol. Sepse çmimin e naftës në Shqipëri e ke 2 herë më shtrenjtë se Gjermania. Sepse çmimin e naftës dhe të benzinës në Shqipëri e ke më shtrenjtë se Maqedonia dhe Kosova dhe Malizi. Se çmimet në Shqipëri i ke njësoj si Zvicra. Dhe kjo është arsyeja që të ardhurat mund të jenë aq mesatare sa thot Banka Botërore. Po çmimet monopol
të cilat kontrollohen nga korrupsioni që ka detyruar atë Erisin të largoj, ta bëjnë jetën të pamundur në Shqipëri. Se çmimi i energjisë, Dalina, që paguajnë shqiptarët, është më i shtrenjtë se në gjysmën e Evropës. Ky është problemi. Po, shiko, janë faturat. Faturat janë më të shtrenjta që paguajnë shqiptarët. Shiko, Kreshnik, unë personalisht, shiko, unë nuk dëgjoj. Këto ardhurat, ke dhe shpenzimet. Mirë, dakord. E di çfarë është punë? Flasim mbi fakte. Dakord, pa dakord. Dhe di çfarë është punë? Jo, nuk janë fakte. Jo, nuk janë fakte. Po pra, dëgjoj, dëgjoj. Këta kanë shndruar, Shqipërinë me çmime europiane dhe me rroga afrikane. Ky është ndryshim. Kjo është te thua ti. Po jo, se thot asnjë raport i Bankës Botërore, asnjë raport i IMF-it, asnjë raport i OECD-s, më fal. Unë flas me fakte. Jo, jo, ti do flasësh, me burim informacioni. Çmimi i naftës është më i shtrenjtë në Europë këtu. Të kontrolluar. Shiko, kështik të them një gjë. O kështik të mbajtë me fakte. Ne raportet e tjera. Nuk të them një gjë vetëm, një gjë. Cila raporti do të referohet se nuk është. Dua të them vetëm një gjë. Kjo lloj bisede. Po mund të shkon botrore IMF. A jemi në datë më ne gjetëm në 2005-ën me 3000 dhe e gjetëm një vend me të ardhurat e ulta. E lam rreth 9000, prandaj e nxorëm vendin para 2013-s, e nxorëm vendin nga vend i nga një nga vendet me të ardhurat e ulta. Dakor, po a jemi këtu ku jemi? Tani shikoj banka botrore raporti fundit. Jo, me që po flasim për bankë botrore dhe për raporte, dhe unë po ti saktësoj. Po ti saktësoj banka botrore raporti fundit i Bankës Botërore e nxjerr që 47% e popullsisë në Shqipëri, raporti fundit mund edhe të ta jap, jeton në varfëri. Po. Atëherë është gjë mirë kjo? Dhe thotë me më pak se 5 dollar në ditë, ta thot Banka Botërore. Ta thot Banka Botërore. Dhe po ashtu Banka Botërore FMN-ja, BOE-ja, të ta jap raportin unë dhe ke 47% të thot e ke në varfëri. Tani vjen keq ose si lexonte raportet, nuk po thoj ti të dilë të jap që Shqipëria. Atëherë, të gjithë thonë është problem papunësia, Banka Botërore ta thot. Është papunësia, thot Banka Botërore, IMF-i, BOE-ja, të gjitha institucionet ndërkombëtare, dhe sidomos papunësia ndër të rinj që është 34%. Është 59% spajmi motor. 34% New York Times. 59% në Spanjë. Tani me që ju referove po e referohem edhe unë në Greqi. Asaj që thot Banka Botërore dhe FMN-ja. Do të thonë, dhe edhe Spanjën e ke, me që ju referove raporteve, nuk mund të i përdorim shu. Nuk ta bëj argumentin që unë isa ti bëj Kreshnikut, doja të bëj Banka Botërore ka thonë 27%, dhe Banka Botërore ka thonë, papunësia ndër të rinj është 34%, pra një ndër të rinj ti e ke si a ideal, ose ato djem që dolin aty, në kërkim të një pune, dhe ti nuk i ofron punë këture të rinjve, nuk i ofron shpresë, nuk i ofron arsim, ti i thua det bendiklozit dhe i thot ti po moratorit, ta ishte kështu dua un, po jo më dëgjoj. Po unë nuk dua të bëhet fëmia im, nuk dua që bëhet burator se dominik. Dhe unë dua të jem në një moj apo nuk jam. Fëmia jo ka treg pune, më fal, ka treg pune. Shiko, dua të them dy gjëra. Ose nuk e ka orientu politikën drejt tregut punës. A mund të them se ka bër studim? Dakor, pa dakor. Tregun e punës. Mund të them tash do mungon. Po sigurisht se ke. Po ta kishe bër studimin do ta kishe orientu gjithë politikën tënde, politikat e tua. Çfarë bëre ti? Ati ti ka rritë aty që ka mbaruar shkollë të lartë, i the mund rritë në Shqipëri, a i ka iku në të zezë, nuk në në të zezë në Shqipëri, në të zezë në Gjermani. I the ati tjetrit, ajde i the, i doli para artësijot, para artësijot doli në mes të Tiranës, edhe i the të rinjve, shkoni punësoni, i the, grave, burave, fëmive, te glend fillisharës, i the, sepse do keni, puni, i the, do keni sigurime, në parinë të parole. Malor të mbaroj këto të ashti, pse ikin, ato dhe me trinë pse ikin. Vajti arditi i shkret, se do në të punë. Ja, e thiri kryetari i bashkisë, e tha, hajde se do t'ja punë dhe me sigurime. E kemi parë gjitha, po jo, dhe me standarte, i tha. Qa e gjeti arditi, e gjeti ajo që larkë qoftë, duhet të gjithë do të rrisë shqiptarë, sepse është humbja e një jetë në mërë në skandalotë. Ju përgjigj i riu thirjes së qeverisë, shive qare gjeti. A i tjetë rjetimi, e mbanë mënë zotin ministrë 26 vjetë aty Maj Vinçit, që gati u hotë, pse sepse ministrija jote nuk e kishtë në mbështetur, jetim e ke në programin tëmë qeverisës, zdo jetim do marim mbështetjen. E mori, të baroj, tjetëri që vdinë që te kam bari drogës.
Pra këto janë oferta që po i jepni juve, i toni ose në rrugë, ose emigrim, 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 nu ti se quar tje para, sepse e mërë më drejta dinare. Po për qindra gra aty që kam punuar pa kontrata. Qindra gra e fëmi deri në moshën 10 vjeç të shfrytzuar. Moj ti, si mund të fisht një të shatun? Po, 200. I ke 200. Qindra. I ke 200. I ke 200. Nuk kam para. I ke 200. Datat që shmarë me këtë gjëtë. E di, duhet ishe tje para se e mërë me të drejtat. Ska fol, ske folur ti për të drejtat e atyre 10 vjeçarve. Ske folur ti dhe të tjera me të drejtat e grave. Ishe 10, nuk do qindra, 10 grave dhe një grua po tishte aty pa kontratë që shfrytëzohej. Pa tualet, pa banjo, pa ujë. Pa ujë. E ke më kesë gërdeci këto, mos ma përmend gërdeci këto. E ke më kesë gërdeci. Ora Lan Fildi ka qenë atje dhe ka 20 vite. As kryetari i bashkisë, as kryeministri nuk kanë prononcuar. Po jo, më lori këto tani. Doli kryetari i bashkisë ta hodhi fajin ty apo jo? Ja hodhi fajin. Audi fajn ty, s'mori asgjë për sipër. Është histori e cila nuk mund të kapë. Po, po, gratë ti. Në mes të Tiranës. Kur e kemi 51% ke bashkinë aty. Asë kërën kushet e ta një ato që ka gjemë para 2 vjetë. Për tur, prandaj i ka, prandaj i ka njerëzit. Po, po, prandaj i ka, prandaj i ka, prandaj i ka, prandaj i ka, kushet e më të mija i ka, po nuk diskutoj. Po si mund kërën sojë, se qa kemi bërë ju, me qa bërë. Pra, ne jemi të më të bërë politika. Jo, ajo që është e pambroqme, është si e cërën të kriminale. Po ta them, kriminale ka qenë ajo që bëtu me tregat. Distancohu. Dytëshia nuk bën një të mirë, do kërkosh ti të falun në emër të qeverisë me cilën ke punuar. E ka kërkuar qeveria Dalina mos ngatron unë, ku ne ka kërkuar qeveria, ka thënë ka qenë gabim njerëzor dhe ky mund të qenë dhe ky ka qenë gabim njerëzor se nuk është bërë me dashje. Por s'ka dalë kryeministri të kërkoj falje për këtë gabim njerëzor, nuk ka dalë ministri të kërkoj falje se kemi jetën e një miteli 17 vjetë. Ta mbarë të vetëm njëri tjetrin. Duhet ta dish, gjëja fundi Dalin, ti e di kush është karta evropiane e sociale apo jo? Po. Dhe neve kemi të ratifikuar nenin 7. Dhe nenin 7 nuk i lejon të miturit që të punoj në turnin e tret, nuk i lejon të miturit që të punoj në punë të rënda, apo vetëm në punë të leta. Ti ke shkelur kartën sociale europiane dhe të gjitha pikat e saj. Ti ke shkelur çdo të drejtë të fëmijëve, çdo të drejtë të grave. Dhe sot asnjë shoqat gruaje nuk është çuar për të prononcuar. Po çoj ti, më jep kryetare për unë jam Partisë Demokratike. Po vazhdo çoj dhe vazhdo kërkoj. Dhe kritikoj qeverinë e Partisë Demokratike. Ato institucione shtetërore të përfshira në këtë krizë shtetëror, të mbajnë. Ajo që ndodhi aty është një vepër penale. Ajo që po më jam distancuar publikisht. Ajo që ndodhi aty është një vepër penale, mbaj përgjegjësi penale atyre të cilët u ndodhi ajo ngjarje, e cila. Jo, po them prandaj ikin. Po, prandaj ikin. Që do të thotë përgjigjen qeverisë, shihet që mund të bëjë. Doja të thosha dhe Kreshnikut. Unë mendoj që asgjë nuk përfiton publiku, asgjë nuk përfiton bile as ju si media nga debate ose kontribute në debate ku flitet me terma apokaliptik. Kjo vetëm rrit cinizmin për politikanët, për debatin publik Shqipëri dhe për median. Njerëzit, Kreshnik, janë edhe aty për jashta, dhe si që janë ata njerëzit që vuajnë edhe që kanë varfëri dhe që duhen ndihmuar të ndihmojnë vetë vetën, janë, më falë, do më lësh vetëm të apjarë me tajisë, që të arit dita që më smaroj fjalin, kjo është e rëndë shumë. Po jam me orë të mira sot. Më lërë t'i them dy milan... Edhe unë jam e orë të mija. Po pra, më lërë t'i them, pata shumë respekt për të dy, më lërë t'i marë dy fjali që duat them. Ashtu. Do më lërë dy minutat të pandërprejt të them dy fjali. Njerëzit janë aty jashtë, dhe njerëzit, kur ti ju thua që këtu po mbytet tania, dhe këtu janë të gjithë që e fitojnë jetën duke u marë me veprimtari kriminale, e para njerëzit e dinë se kanë jetën e tyre dhe dinë që i kësë është e vërtet, e dyta njerëzit ndjenë të fyër, ti po fyën shumë shqiptar,
të cilët e fitojnë jetën në mënyrë të ndershme. Ti po spekulon me, po keq interpreton fjalitë. Ti po keq interpreton fjalitë e mia. Jo, më the. Jo, po keq interpreton. Shumica e shqiptarëve. Se nuk ka shqiptar që t'i jetojë dot me katër shqiptarë që po nuk shkon. Nuk ka shqiptar që ndjellin hashash. Nuk ka shqiptar që t'i jetojë me 4500 lekë. Unë jam realitetin e kundërt. Jo, do detyrohet shkoj drejt krimit se këta e detyrojnë të shkoj drejt krimit. Jo, më jo tani. Kjo diskutim. Dëgjoj, dëgjoj. Po mirë, do të marrë. Jo, po po me keq interpretator. Janë një parti, këta janë një parti që erdhën si parti e majt, e të varfërve dhe kanë 40 më të pasurit në qeveri. Nuk jam interesuar. 40 më të pasurit e Shqipërisë. Afro, jo, dëgjoj. Mirë, po unë jam interesuar. 30% e buxhetit të shtetit, miliarder i kanë në grup parlamentar. Këta që erdhën si parti e të varfërve, parti e majt, nuk përfaqësojnë të varfërit dhe shtresat. Po pra thoj, e kam, thoj, po pak, nuk e kam vetëm ty, pra, po thuaj të vërtetë. Politik, po dakor, po, e kam me gjithë njerëzit që janë politik. Po. Po vazhduat, të vazhdoni të bëni propagandë, të vazhdoni të hiqeni si kur ju i keni të vërtetat e fundme, dhe këta shqiptarët, shumica e shqiptarëve janë ca plera që smarin veshëve. Po Dalina, po pse prekesh ti? Më lër, ju më nuk e kam me shqiptarët, nuk e kam me ty. Po pse prekesh nga do ta bolçoni veten, ju më nuk është sens kritik. Po kritik. More kam përbudje ndaj shqiptarëve. Nuk vjen nga kritika. Jo, mërë, ti thua shumicës shqiptarëve ti. Asnjë keqje nuk vjen nga kritika. Ti e bën jetën duke fituar, jo, jo, duke punuar në mënyrë legale dhe me kriminalitet. Se ke nuk e pranoj këtë përgjigje me Shqipërinë. Nuk është e vërtetë, more. Nuk është e vërtetë që shqiptarët fitojnë jetën në mënyrë legale dhe me kriminalitet. Ka më shumë aeroporte trafikante jam kundër kësaj. Nuk është e vërtetë. Shumica e shqiptarëve ka më shumë aeroporte. 25 vjet e kanë fituar jetën me punë ndeshme. Ky është turp. Historia e Shqipërisë është e mbushur me çështë përbudje për shqiptarët, po, ka një aeroport të aeroportin e Rinës. Dhe trafikantët kanë më shumë aeroporte, po. Edhe shani shqiptarët, shani njerëzit që ndërtojnë jetën me ndeshmëri. Shkon Maqedoni, shkon Kosovë, shkon Albania, shkon Kroati, nuk kanë shans. Vetëm shqiptarët e mbjellin. Ne duhet ta pranojmë 13 minuta abonesh, ju lutem. Po po, është realiteti i lutem. Po po, merr shifrën nga Google Maps. Shifrën nga Google Maps. Në çdo fshat ke drog. Në çdo fshat ke drog. Urrejtja politike dhe nuk ka në asnjë vend të Evropës, më më gjej një vend të Evropës që mbjell ashat çdo fshat. Meru, po më gjej më Kosovën se me shqiptar janë dhe ata. Pse s'ka, më gjej një fshat Kosovës që ka drog. Më gjej një fshat. Okej, kalojmë një hapësirë publicitare atëherë sa qetësohet situata, nderuar teleshikues, kalojmë një hapësirë publicitare sa ta qetësojmë çik situatën dhe rikthehemi prap. Jemi live. Rikthehemi në studion e hapur, jemi live në orën e shikues në një debat për shqiptarët që largohen nga vendi. Do të përfundoj argumentin. Kam një argument lidhur me çështjen e hendekut midis tregut të punës dhe aftësive që kanë ata që duan të punësohet. Ky që quhet ky lloj hendeku është një problem jo vetëm në Shqipëri, por kudo në botë, domethënë edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Aftësit që kërkon tregu i punës nuk përputhen me aftësit që kanë punonjësit. Për shkak se politikat arsimore, politikat me zhvillimet ekonomike nuk janë të përputhura. Dhe do duhet të ishte normale, dhe është normale që kjo qeveri, qeveria që vjen mbrapa, të punojnë që të përputhin politikat zhvillimore arsimore me kërkesat e tregut. Do me thënë, kjo gjë që po bëhet aktualisht, rikthimi i fokusit tek profesionet, është një përpjekje për të mbyllur këtë hendek. Dua të them vetëm këtë gjë që nuk është një gjë që po ndodh vetëm në Shqipëri. Ka një gjë, Dalina. Është një proces që po ndodh. Dalina, me çdo fakte, a duhet kjo qeveri, e cila në fushatën elektorale, bëri një tur 6 mujor në gjithë diasporën? Shumë mirë bërin, Selanik, Athinë, Milano, Londër, Rimini, Berlin, kudo, dhe tha, ditën që ne rrëzojmë Berishën nga pushteti, a ditë do njohin votën e 2 milion emigrantëve. Kanë 3 vjetë e gjysë që gënjejnë dhe votën e emigrantëve nuk e kanë njohë. Emigrantët janë ende turistë, emigrantëve këta, jo që nuk ju garantojnë punën, po një cop letër që ju vjen dita tani për të votuar, të shkojnë, ta hedhin në kuti apo të kenë votë elektronike për sëri gënjejnë. 25 vjetë jemi i vetmi shtetë, i vetmi kombë, i vetmi popull në Europë
që nuk johim gjysmën e popullit tonë të votojnë. I premtuar, jo, janë emigrantët, ne po flasim për emigrantët. Ta, jo, të themu një arsye, sepse këta kanë një strategji të largojnë popullin opozitar. Kundërshtarët e tyre këta i largojnë. Ta nuk i intereson vdesin apo jo, urie, po. Kjo është argument. Kjo është larguar argumenti juaj politik. Janë larguar gjysmë milioni njerëz. Qoftë ju keni gjetur justifikimin e humbjes së radhës nga ana elektorale. Ju keni larguar kundërshtarët politik vendi. A do të dalin vetë Dibra? As më thoni një rast. Do të dalin vetë Dibra, ndalen. Qoftë keni gjetur argumentin e ri. Ekonomike keni ndar një muaj përpara zgjedhjeve në Dibër. Do thuaj që do humbim zgjedhjet dhe na larguar opozitarët në Shqipëri. Po pra, po për të kthyer të tërë po largimi i popullit opozitar. A përfitoni ju? Po nga jo se e keni gjetur argumentin e humbjes të militarshëm tek largimi i emigrantëve. Dakor, më lejoni tani duhet kërkoni falje që ju nuk keni jo, nuk keni një rast, po kjo është se jeni drejtën e emigrantëve për të votuar. Po, do ta them, më lejoni ta them, më lejoni. Po, pra ju thatë që jeni qeveria e majtë, erdhët në pushtet. Po, dhe si premtuat majt, dhe premtuat reformat majt, dhe ku i kene reformat. Po, edhe vot në emigrantve, një vot, pushtet, elektronike, po, kemi ardhur në pushtet, si qeverisje po, majt, duke premtuar një gjë. Sa është minimum jetit, më thuaj, sa është? Që pushtetin nuk është minimum jetit, nuk është tezë e Ministrisë Mërqenë Sociale. Po, mirë më nga e qeverisë tuaj, nuk sa është? Jo, nuk është. Nuk e di, e din apo se din? Nuk është. Sa është, të lutë ma thuaj. Po, avokati popullit, NGO, qëgjëria civile, më të klasë. Pra ju si qeverin nuk e di. Minimum jetit. Nuk përdoret më, minimum jetit. Nuk është tezë shtetërore minimum jetit. Po, nuk është pra tezë shtetërore. Nuk është tezë shtetërore minimum jetit. Nuk është më. Civile. Nuk është më, është një indikator që nuk merret shteti. Pra ju si qeveri s'keni dieni sa është minimumi për të ngrënë bukë shqiptare. Jo, jo, nuk është. Se nuk është kështu pra. Po si nuk është kështu? Etik, po nuk si është një indikator për cilin politikat e mirëqenies sociale? Po pra, politika. Ju orientoni politikat e mirëqenies dhe nuk e dini se sa me targetimin e varfërisë. Me targetim. Po kjo nuk është pra. Nuk është tezë e cila e mbron më shteti. Është një indikator, të cilin asnjë shtet më në Evropë nuk e ka më minimum etik, sepse është një gjë e cila nuk është më pjesë e debatit po në administratë. Prandaj, vazhdojnë ndima sociale. Ndima sociale del ndërmjet mbas të indikatorëve të varfërisë. Dhe mjaftojnë 4500 lekë? Mjaftojnë, janë 3 herë më shumë se 8000 lekë që i jepni ti kur ishit në pushtet. Unë s'kam qenë në herë në pushtet, gatron. Por partia që jeni në aleancë në fundmi. Jo, nuk jemi, dëgjoj. Po jeni aleancë publike. Ju mendoni që mjafton 4500 lekë? Jo, nuk mjafton. Por ama 4500 lekë është baza. Atëherë si do jetojë? Familje, një familje. Mund t'ia themi publikut. Një familje në nevojë. Sa si mund të jetojnë me 4500 lekë? Merr një po as ilaçe më këta. Këta po ju ran gripi vdesin nga gripi. Ka aspirin nuk blin dot. Pra është 3 herë më shumë. Se shpërni vetë 2 vjet më parë. Spital amerikan apo në Kreshni tani apo në spital. Tani flasim për reformë. Hapet temën e reformës është tema e cilat mendoj do bëni gabim po e hapet në edhe fushatë elektorale. Me jetë në qëse ke gjithë argumenta se si do umni, mirë dalim një dhe njëherë, më për dalim një tek, po vëllë, po pak të votëm që si janë njëni e mikra. Po, da themo, po më lejuat, ka të të autem. Po. Pra, ajo që ne erdhëm pushtet, erdhëm me i tezë fare të qartë. Do e konsumojmë të pushtet duke bërë reforma. Reformat që cilat shkojmë për një shtet në Shqipëri. Shqipëria nuk ka pasur shtet të vërtet para 2013. Dhe ajo që ju thatë për pagesën e energjisë elektrike. Dhe reforme cila hoqi një barë rreth 300 milion euro në vit për energjinë elektrike nga shteti shqiptar, të cilat shkojnë para për më shumë investime edhe në sistemin energjetik. Atëherë, cilat shkojnë më shumë investime. Dakor, pyetje. Hoqi barën e borxhit. Është fatura e energjisë po, apo ndihma ekonomike më e lartë në Shqipëri? Jo, një sekond. Pra, dhe thatë, po ta them unë edhe këtë, ta them, mos ta bëj këtë ndihmën ekonomike. Pra, erdhën në pushtet për të bërë reforma. Do ta konsumojmë këto pushtet duke bërë reforma. Po si ngrin çmimin e ajo që thatë ju? Keni rritur taksa. Po si ngritet? Keni rritur energjinë elektrike, keni rritur ujin. Po nuk ka asgjë nga këto nuk është e vërteta. Ju premtuat ujin e energjisë. Kemi subvencionuar jo taksave. Asnjë rast nuk kemi rritur taksën. Thoni një taksë që është rritur në Shqipëri. Përveç se është ulur taksa për 97% shqiptar. Po taksa e pasurisë. Po taksa përveç anëjë taksa, po taksa e pastrimit, po të gjithë taksat janë rritur në Shqipëri më. Taksa. E ke gabim. Shtetërore. Çdo taksë është rritur. Nuk është gjatë qeverisë sonë. Po edhe pronën tënde po e shitet me 15% më çfarë thua? 15% merrni ju. Ju e thatë edhe sot. E shitë shtëpinë me 15% shteti, më kujt i thua ti? S'keni rrit taksa ju. Ndryshimi jonë i madh. Po shpër më ju, ne keni mbyt popullsinë tuaj. Është i barabartë. Po ju keni marr lojtarin. Ka problem që vjen ai.
s'ka problem që vjedh këtë tjetëri. S'ka problem që këtë dërton valeje. S'ka problem këtë që nuk e paguan në regjistri. Asnjëri nuk është penalizuar. Taksën e punës e keni rritur, taksën e pastrimit, taksat e ambientit. Nuk është penalizuar të paguat energjinë elektrike. Po e ke gabim. Janë penalizuar ata që vjedhin energjinë elektrike. Dhe kjo është diferencë e madhe, më fal. Jo. Nuk do gjej që do i ul dhe i rrit zona. Nuk do i. Jo, do ja vosh ta jemi djat, more, mos ke jo, jemi djat. Dhe ti djat. Nuk mund të thuash që shkolli vjen në emër të varfër. Ata duhet vinë në parti e të varfërve dhe jo parti e miliarderëve. Po çdo grupin parlamentar, po çdo tjetër, ne mund të pranojmë çdo akuzë. Por jo të pranojmë uljen dhe vish reformat tona. Janë reforma të cilat kanë shkaktuar. Ne dalim edhe një herë. Reforma për energjinë. Reforma për rendin, reforma për arsimin, reforma për arsimin profesional, reforma për shëndetin, reforma për pensioneve që ti lëndohesh, ti po le gjithë të rinë pa punë, ata kanë dhënë stati, ata kanë dhënë të dështuar. Nuk mendoj, kemi një jetë që një dhe një bakë, dhe nuk e pres nga ty që mos mështesë reformën për arsimin e lartë. Nuk e pres nga ty, pranon që ato një ta kolegu juaj dhe kolegu juaj. A e disi ke rezultatet e pranimeve në universitetet, do kanë betur vënde, bosh, qindra vënde, bosh, ke lën, ke marrë qafë, qindra të rinë, që kanë dashur të futëshin, i ke mashtruar, ke abuzuar me votën që ato të kanë dhënë. Kemi hapur reformën e arsimit lart se e ke të dështuar dhe ke marrë më qaf qindra të rinj. Të lutem mbau të reformat e tua sepse edhe tek sistemi fiskal nuk kupton mos u merr fare sepse me taksat lutem. Po thua gabime trashanike, lutem tani. Kur thua ti që ka arritur rasti taks, lutem tani. Do ti marr një nga një gjë që ndodhi sot. Jo, dje as parë ndodhi. Ti rroga jote pagu më shumë apo jo, se ç'ke paguar më përpara. Të ka të shritur tatimi mbi fikë. Kemi tatimi mbi pronën, gjitha taksat taktime ti ke larta, të dy fishuara. Kemi ulur taksa për 97%. Ku i ke ulur për këto taksa? Ku i ke ulur se ato e ndjenë këtu në kurisë, dhe ato që thua ti? Po pra kemi ulur kongresisht taksa. Lafe pa lidhje thua këtu, dje këtu. Nuk ka ndodhur dje, asë par dje ka ndodhur sot. Flisë të asin për raport me partnerën ndërkombëtar. Mbështetja buxhetore që vjen nga Bashkimi Evropian për Shqipërinë, për herë të parë për reformën e arsimit profesional dhe kualifikime, është dhënë bazë ndërsi indikatorë. 10 indikatorë. 10 indikatorë. Po jo, për tregun e punës. Tjetër se çdo gjë. Ne flasim për emigrantët, ti flet për arsimin profesional. Po kjo është për drejtë për arsimin profesional. Po flasim për tregun e punës. Po ti flet për tregun e punës. Po ti flet për. Un kam 10 indikatorë me Bashkimin Evropian. Ka thënë Bashkimi Evropian, ti nuk ke strategji ri integrimi, ka thënë. Ti del në konferencë për shtyp. Moj Alban. Sot u firmos mbështetja buxhetore. Po kontrolloj arsim profesional atyre që kanë falas. Po sot më sot. Sot më sot. Publikisht, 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 o firmos mbështetje, po jo, më nuk është rastive. Sa pun, sa projekte është mbështetja, ora, po ta them unë, po më le ta them. Sa punime ke bërë te gratë, po, po, ja, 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 ku i ke, nga Bashkimi Evropian, ja, ku i ke, ja, ja, ku i ke, ja, ku i ke indikatorin se si kemi realizuar indi hard facts on that and implementation. Qa flita labdrime që t'ka dhëmë bëheja të? Moj doj, ka dhëmë 30 milion euro për këto realizimin e këtë indikatorin. Ke programin tënë qeveritar, nuk e përmbushur asë një premtim. Bashkimi Evropian, sot firmosi, dhe ja, ku i ke indikatorin të realizuar. Jo 100%, po indikator të realizuar. Qa indikator është më? Indikator pra. A i djalit të thot aty që unë kam bërë shkollën të profesionale, s'kam gjetur punë. Po, ma e djalit të thot shkollën e Gjermani për shkollën më të mirë. Banka botërore të thot, 27% e ke varfërin, 25.000 familje e ka përrundit e kreshtiku, i ke eqë në pasi arsye nga ndima ekonomike. Vazhdo vërtit. Ti vazhdo më bërtet, unë po të temë, ja ku janë faktet, se ti kemë bërshkete të tregun e punë. Po jam më ja, po ti sa, qofte ti ke dhëmë, një lek, unë ka dhëmë 6 herë më shumë se ty, për tregun e punës. Për këmë? Për tregun e punës. Ore, po fakte të jasin vetë, të shritur papunësia. Më ka e ti që shritur papunësia. Papunësia ka rëmë. Do të dish fakte ti. Fal, ja prisë, unë s'lasko. Do fakte, Alba, ja do të atërgojmë se si ka matë papunësia në Shqipë. Zyrtarisht, po që i statë, zyrtarisht me firmë dhe me vullë. I statë, qëpo i statë? Ke 21%. Dhe jo me Alban, ja ku i ke. Zyrat e punës.
Ato janë letra angazhis që i bën ti aty tek fondacioni që Malsafa më vjen këtu ti mua tani. Shife ku e ke këtu, unë kam dëshirën e këtij instituti. Pra në zyrat e punës. Ka dëshira zyrtare. Jo me ato që ti i përgatitën ngjyrat bukura të kryeministrit, po rri tani. Ka 100 mijë sot. Shife sa ke, 13% në 2013-ën, 17.1% në 2015-ën e ke ti instituti. Po pra, sa ka rënë? Po pse ke ti instituti? Ja, po shtatin ke. Do të zvogluar grau i punës dhe të shritur papunësia. Imagjinoje ku je ti me dështimin e çdo politike të punësimit. Po dakord, ja ku jam, ja ku jam. Që Bashkimi Evropian më konfirmon që gjithë treguesit, të cilët po ti flet me politika, unë flas me indikator dhe me shifra. Do flas unë me premtimet që ke bërë. Ke thënë do të gjykoj papunësinë ndër gra. E ke rritur papunësinë ndër gra. Do kishe ke thënë do të papunësinë ndër gra. E ke rritur papunësinë ndër gra. Ke rritur papunësinë totale. Edhe kur të shtulur. O Alban. Bravo, ja më kujtë, ja kujtë. Është të mërshme kjo që keni bërë juve. Është të mërshme. Moj ti, ata japin mbështetje Alban, që ta kupton. Ti e di shumë mirë. Do të flas për programin jon. Programi jon. Okej, forumi botror. Ti keni qef juve. Po shihim më të tërë dhe forumi botror. Emigracioni, rreziku kryesor për biznesin në Shqipëri. Është një treg i cili ka disa indikator. Nuk e bëjmë në dot në politika. Ja ato që theti ka. Kalas Kastilet. Forumin botror. Sot, sot, po të dëgjoj. Po flas për para. Në bërë gabim sepse vazhdon me shifra të vjetra dhe me çfarë do të bëjmë. Është tanishmi. U po them. Është raporti i fundit i forumit botror. Ne kemi këtu për indikatorë. Çfarë janë? Po, një minutë. Çfarë janë indikatorë? Jo ti jo, jam ta shpjegoj. Po çfarë do shpjegoj? Për herë të parë, për herë të parë Bashkimi Evropian reformën tonë për arsim dhe profesione, për edukim profesional dhe për tregun e punës, e ka marrë si një nga reformat i cila është me indikator të matshëm. Mbështetja buxhetore që vjen nga projekti evropian, për herë të parë, për të bërë të testim se në Shqipëri kemi një administratë e cila mund të jetë administratë evropiane, dhe mbështetja buxhetore nuk është dhënë me projekte, që ka qenë projekte të hipa të famshme, ku jepeshin projekte komplete, është dhënë si mbështetje buxhetore. 30 milion euro nga Bashkimi Evropian i jepen mbështetje buxhetore buxhetit të shtetit, në qoftë se ne do të realizonim disa indikatorë, të cilat janë shtrirë në 3 vjet. Për vitin e parë kishim 10 indikatorë, të cilët janë punësimi i trimëve, punësimi i grave, ngritja e institucioneve dhe aprovimi i paketës ligjore. Dhe sot ne morëm aprovimin nga Bashkimi Evropian që 10 këta indikatorë dhe kemi marrë transhin e parë të lëvruar. Dëgjoj, këto 30 milion euro Bashkimi Evropian i ka akorduar që mos ikin shqiptarët e migrojnë dhe t'inkurajojnë këtë reformë për të frenuar azil kërkusit nuk ka vënë këto 30 milion euro. Dëgjoj, Blendi, ju premtuat 300.000 vënde punë, mbi fakte. Majoranca austriake kërkoj falje pse gënjeu për 27.000. Ju dirni si qeveri shqiptare me një popullsi 3 milion banor dhe premtoni 300.000 vënde punë. Del qeveria austriake dhe kërkon pardon publik vetëm se premtoj 27.000 dhe është gënjeshtër në një popullsi që është 12 milion banor. Tani, po pra po, po çdo qeveri do jep të dorëheqje për këtë. Po çdo qeveri do jep të dorëheqje. Tani, mos thuaj politike. Po, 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 nga këto 300.000 vende, nuk ta pranoj. Sa kokra keni punsu? Kjo po ta hapësh kronikën e televizionit. Mi më mirë më thuaj shifrën, më lëre tabelën tani. Po ti thua lekët që ke marrë nga BE-ja. Po pra, po. Nga 300.000 sa ke punsu? Nuk është, ta them. Po sa ke punsu? Po më jep një shifër. Po më jam se debat. Më jep një shifër, më kam drejt të pyes. Do mbaroj? Jo, jo, jo. Do mbarosh. Do mbarosh, mëse do flasim publik. Do mbarosh, më jep drejt për këtë. Po ke marrë 30 milionë euro. Do ta them 30 milionë euro për 300.000. Sa ke punë realizuar? Sa ke punë? Brenda një viti. Çfarë do ta them? Më jep një shifër, jep një shifër. Sa shifra? Pra, do lutem nga 300.000 ato. Nga 300.000 sa janë punësuar, më jep një shifër më. Po deri tani je shumë kyçe. Të pyeta për emigrantët, dëgjoj, dëgjoj. Të pyeta Blendi, Blendi. Nuk më orientoj. Të lutem, zoti ministër, të pyeta për votën e emigrantëve si përgjigje. Do ta them. Nuk u përgjigje. Tani po them, nga 300.000 sa ke punsu për 3 vjet? Do ta them. Sa? Do ta them. Spaju, qetëso, spaju. Pra, ajo që po flisja është
E vetëmja reformë, e cila është me tregus të matëshme, është pranuar 100%. Dhe ka marrë sot mbështetjen buxhetore publike nga bashkia. E tham, e tham. Tani futemi tek punësimi. Federalisht që përfituam 300.000 vende të mëdha. Pra nëse ka një nga ato reforma, për cilat e kemi tregus të matëshme, dhe për cilat jemi krenar që kemi realizuar, është kjo e punësimit. Janë sot në sistemin e pensionëve. Pra kontribus zyrtar. Zyrtar më janë me emër mbi emër, Blendi Klosi, Kështik Spaju, Albana Vokshi, 210.000 kontribut të ri, gënjen ti, gënjen, sepse i detyroni, ju regjistroni, jo, regjistroni pagujnë sigurim e shëqëronë, është e kapurë, është e kapurë, nuk është shifër e punësimja, 210.000, jo, formalizimi që i detyroni, pagujnë sigurim e shëqëronë, është gënjeshtër. Është gënjeshtër pra. A janë 210? Është gënjeshtër Blendi. Jo, nuk është gënjeshtër Blendi. Po pse mund që është gënjeshtër? Ja po pse mund një shifër? Po më dëgjo më pak një sekondë. Po tani do të dëgjosh apo jo? Jan emra konkret. Po jam se shifër gënjeshtër kjo. Në zotri, në shoqëri, në qeverisjen e demokratëve, kur avokatët, notarët, profesionet e lira, vetëpunësuarit nuk paguanin sigurime shoqërore, ju i detyruat të paguajnë sigurime shoqërore. Këto nuk janë punësime të qeverisë. Gënjen. Po gënjen. Po gënjen. Po nuk gënjen. Po është kjo që të mund apo. Po shifra 210.000. Janë emër dhe mbiemër, është shifër konkret. Janë kontribute pra që paguajnë sigurinë. Po pra, janë kontributë. Po janë vetë punësuar me ke gabim. E ke gabim. Po çfarë priset ti? Ta bën administratën 380.000. Po kanë demokratëve nuk paguajnë sigurinë, tani paguajnë. Po në punë ishin. Po prapë ta kanë. Gënjen mor Blendi, gënjen. Po se ta gënjen. Nuk janë shifra, nuk janë edhe punë të reja. Po ti nuk janë më këtu nga gabim. Po nuk gënjen. Po gabon. Po ti gabon pra. Se profesionet e lira ju i keni detyruar dhe tani i qeni funksionuar. Ata në punë. Formalizimi është kanë qenë punë. Dhe ti e qenë vonë tani punë, ha? Po mi pra, po ti është pra. Po si ta marrësh vonë? Ai ku do ta gjesh vonë? Ishte kioskën. Po ku do ta gjesh? Ishte kioskën. Ai ishte banakier. Po ku do ta gjesh ti? Paguaj sigurinë e shoqërisë. E ke punësuar? Po mirë, po ti e thua ti që është gënjeshtër. Unë kam gënjeshtër 210. Po ti si thua që është gënjeshtër? Është formalizim, pra nga po ka formalizim. Nga një biznes informal e kalove formal. Po jo, nuk është vend i ri punë më që është hap në ty si qeveri. Po është gënjeshtër mos. Po s'është gënjeshtër. Sa rrogtar ke në Shqipëri? Rrogtar nga buxheti i shtetit, ha? 80.000. Pse si premtu 300.000 vende punë? Po ta prej administrata bëhet 380.000. Po ju ndani 80.000 rroga premtu 300.000 vende punë. Kjo është po nuk ka analfabet dhe ignorant mos e kuptoj. Ndani 80.000 rroga premtu 300.000 vende punë. Po pse më 80.000 rroga janë vetë 300.000 vende punë? Ka qenë bashkëri 20 kamiona i ndajmë në 50 batalion. Po ata që bëjnë departamentin faktikisht krejtësisht politike. Po kryetari i Demokratikë po, pra, po. Ne kemi përtuar vendin se do. Që ju premtuat 300 mijë vende pune, kokr pune nuk keni. Kokr vendi i pune nuk keni. Në këto në shërbimin kontar të punësimit, po ta them prapë. Po vende të reja. Mir po dallimin, atyre që paguën sigurimet nga vende të reja. Po e tha, e thekte e sjarove. Po ta them prapë. Sot ne kam thënë në një debat tjetër me Albanin që para javës në një kran tjetër, po kush është dallimi më? Po dallimin e vendit të ri me ata që formalizuat ju. Po them pra, po. Sot në biznesi afron pra në shërbimit kombëtar të punësimit 38.836 vende të reja pune. Pra sot, vende të reja pune bosh, ke 38.000 vende të reja pune. Sa e rekontrollojnë, sa kanë studuar Alban, po të studoj ju gjështë një. Më toni, më toni, jo, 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 jo 20, jo 50, po më sillni një nesër që është i papunë. Dhe të gjejmë një vend pune mbas profesionit. Por ti të bëj një punë, ama të keni profesion. Doni shofer, shofer, na shkruaj faqen tonë shofer, Facebook, shofer, Vasili Sy dy Hapur. Shofer, ka vend për shofer. Ministri dhe shofer, Alban, ça ka bërë ti? Nëse ministri do si do gjej një vend pune apo? Mo gjej një më një një. Vasili Sy dy Hapur, faqen tonë tjetër. E një forumi të lartë Partisë Demokratike. Tasolla, forumi i Gruas Demokrate. Tasolla, ajo si vjen gjej punën, ajo nuk don të lëmosh. Po gje, po, edhe aje kishte punën, aje ka problemet tjera, probleme shëndetore, aje të flasë problemet ati djalit, por ama e se si ka qenë historia ti. Por ama më tje 10 gjera forumit partijës demokratike, të tirat janë pa punë, dhe unë qovë se nuk japë. Nga tre oferta punësimi, nga punimet dhe akord, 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 dhe akord,
bëj një gjë publike, dil pas nesër në parlament, thoj. O zotri. Ja, po jo, ta bëjmë tani, do ta bëjmë tani. Ka një, do ta bëjmë tani. E ka kod sepse ka bleka gjyrë. Ka ngjyron zyrat e punës. Si e kanë kod? Ka harxhuar lek pafund për fasadat. Po më mirë se të dëgjoj. Demokrat. Të them një gjë, të them një gjë. Por çfarë ndërtove zyrat e punës? Se po tani ta bëjmë ulin çik, po ta ulesh çik tonin e zërit. Por orientuar njerëz të tregu punës. Si ke orientuar pra? Dhe si ke orientuar? Keni vetëm një ofertë pune. 90%, 90% e call center që flasin telefon janë gjithë me diplomë. Janë apo janë? Punë dhe ajo. 90% e telefonuesve në call center. Që diploma dhe s'di. E vetmja punë në fasoneri është call center ose rruga qepsi. Çdo jurist, ekonomist, po gjema e kam marrë shkenca politike çdo gjë tani kush ka marrë diplomë kokë tani dëgjoj sa thot italian dëgjoj sa thon studentët regjia ta dëgjojnë çfarë thon studentët vet po një sekond kam shumë sekonda që u pres diplomi gjeni një biznes vet punësimi në call center është punësim mbi meritokraci mbi bazat atë dëgjoj çfarë thon studentët vet derisa të jetohet dhe situata i përshëndes çfarë thon studentët shqiptar. Nëse të del lotaria amerikane, po. Do ikesh nga Shqipëria? Po, do ikim. Nuk ka asnjë të ardhmë në vendin tonë. Pse thua që nuk ka asnjë të ardhmë? Po, ja, unë jam student tani dhe me shkoj dhe vetë se kam ardhë këtu në universitet, edhe mundësit janë shumë pakta, kështu që... Përveç Amerikës, synon do një vënd tjetët bëjes Gjermani, Fram? Po, preferojmë shumë Anglinë. Pse ju del lotaria amerikane sot? A do largoni nga Shqipëria? Pa tjetër që po. Pse? Sepse këtu nuk ka asnjë kusht, nuk ka asnjë gjë, shkolla, siç shikohet, është sistemi është bërë shumë keq. Për punë normalisht që po jemi 18-19 vjeç dhe nuk ka asnjë lloj pune. Në pamundësi të Amerikës, Gjermani, Angli, Francë. Normalisht që po, dhe nuk është se kemi provuar. E ke provuar? Për shkak? Po, për lotarinë amerikane kam hedhur dhe tani po pres. Nëse do kishit mundësi sot largoheshit nga Shqipëria, do iknit për shkak të lotarisë amerikane apo diçka? Jo, sepse kam besimin se do bëhet një vendim mirë. Nëse të del lotaria amerikane, do ikesh nga Shqipëria? Po, iki. Këtu janë mundësi të shumë të pakta dhe normale që një mundësi për jashtë nuk do ta refuzoja. Është një vend që mendoni ka punësim për të rinjtë ka të ardhme? Mendoj se ne e ardhmja mund të bëjmë diçka. Direkt. Pse? Një herë. Po çfarë të bëndo? Si e shikoni të ardhmen e vendit ose të ardhmen tuaj këtu punësimin? Mendoj se ka të ardhme. Nuk ka? Nuk ka shpresë fare. Nëse do kesh mundësi, largohesh? Në qoftë se do isha mirë me mundësit ekonomike, nuk do largohesha. Mendon se Shqipëria nuk i ofron të gjitha mundësit për studentët, për të rinjtë, sa i përket punësimit apo të ardhmes? Po. Përse? Po. Sepse nuk t'i ofron, nuk i ka kushtet e nevojshme t'i ofroj. Pra nëse për shembull ju dilte lotaria, nuk do mendoheshi dy herë? Jo. Rikthehemi në studio. Këto ishin opinionet e studentëve. Si u duket? 19 vjeç të më thua, me kthehen çik filmin mbrapa, edhe shqiptar. Edhe Shqipëria mbas 20 vjetëve që do jetë më mirë, të të thonë të shkosh në Amerikë. Nuk ka njëri që thotë jo Amerikës. Do me thënë, të impresionorës pëse fëmijët... Kroatët dhe i thonë. Asnje. Meri një 19 vjeqar kroatë. Asë parizianët nuk i thonë. Po, kroatët thonë si kinë Amerikë. Mos më thuaj për gjëra që... Po, ja ku i kemi kom shi. Kroatët... Do me thënë... Po, vajzat malazeze thonë nuk shkojnë. Jo, më me që the. Unë e disa unë i fuste dhe i gjumë nuk të fare. Mi po do, do më lësht flasë shumë? Nuk do. Po, jo të fjallet, jo të fjallet tretë dëmë bëzhrumusin. Mos më bëzhrumusin se i thashe e njëtë unë një nga arsye që... Jo, ti e shtrove në formë pyetje. Do flasë i dhe në bëzhrumusin, s'ka problem fare, unë jam okej, unë i thashe e njëtë unë prandes, shof televizori, e ke që kresh nuk koptoni që nuk ju shef, nuk po ju shef njeri, ju shifni veten edhe knaqen e duke bërë shef. Po edhe ju nuk ju shef njeri. Jo, po unë s'dal më, unë s'dal nuk më thet në jereni. Edhe unë nuk dal se ma kanë bëllë ka. Jo pra. Ma kanë bëllë qeveria. Unë edhe ku dal, duhet për në i biset që mësoj në gjithë për në gjithë. Të mbaroj, të mbaroj. Ma lërë ta them atë që... Po jo me që pyete, kroatët nuk kanë dëshirë të shkojnë në Amerikë. Oke. Ja, kom shqit tani. I di, a i gjitha. Që ti thuash një të riu në Shqipëri, në Maqedoni, ku do në botë, që është poshtë nivellit Amerikës, bile, ndosha dhe njërës që mund t'jenë në nivellin Amerikës me zhvillim, përja shto vëndet nordike, 18 vjeç, 19 vjeç, a po t'kishe mundësi të shkoje në Amerikë dilte lotaria, a do shkoj? Po pika e raft, ja kisha e lëvizën, po të thoshte jo. Se është bota për para, Amerika e madhe, pra nda kemi shkuar dhe gjithë për studiuarët punuar atje, do me thënë,
e gjitha ajo që thon ata është një pjesë e dëshira e triut për më mirë, për më bukur. Dhe pamundësi. Dhe pjesa dhe tani tek pamundësia ka pa diskutim. Është çështja e mundësive konkrete dhe e perceptimit. Se unë them edhe një tjetër, një mikesha ime që erdhi punonte në Shqipëri mbas 30 vjetësh, që kishte 25 vjetësh kishte punuar jashtë, ishte te jetë impresionuar që i vinë përkeq, që i vinin prindër dhe fëmi dhe i thoshin, a mund t'i gjesh fëmi s'tim një punë në administratën publike dhe ajo, ardhur nga një vënd europian, bile jo Amerika, që e ka më të fort mentalitet, thoshe, si mund t'i esh 22 vjeç dhe të kërkosh i punë 8-4? Si mund mos i esh 22 vjeç dhe të ndërosh dhe të qash dhe të ndash që ta ndërtosh jetën tënde nga e para? Do me thënë, është dhe çështje pritshmërish, idealesh, mund, është dhe varfri idealesh. Do me thënë, në që ofse një 22 vjeçar që mbaron gjullë tërsi, mendon që nesër duhet jetë pa tjetër i punësuar si mësues dhe të vdesi aty në punësim, okay. Unë personalisht nuk kam në një respekt të matë. Ka njërës të tjerë që thonë që kështu duhet jetë jeta. Do me thënë, duhet parë gjërat në kontekst. Pa diskutim Shqipëria ka nevojë të ofrojë më shumë mundësi. Pa diskutim që kemi nevojë jo 32%, po 37% që të krijojmë vende më shumë punësimi. Por kjo nuk do të thotë që Shqipëria është i vetmi vend nga ku të 19 vjeçar do donin të shkojnë në Amerikë. Pika e rafta ti që s'do të shkojë në një në Amerikë kur është 19 vjeçar. Jo, më duket interesante ky, domethënë ky këndvështrimi i Dalinës, domethënë të zhveshur nga mendoj unë, nga realiteti në cilin të rinjt jeton, sepse mua nuk më duket absurde kur zoti ministër thotë që juve bët krimin, ju i hapët dyert e universiteteve, dhe duke ja plotësuar ëndrrën e çdo të riu, neve jemi kom shumë arsim dashës, neve investojmë çdo gjë që kemi, madje mund marrim edhe borxh ne si prindër për të arsimuar fëmijët tan, dhe ti vjen dhe thua që jo, ti bëre shumë gabim që hapet dyert e universiteteve, që ai i riu mori një profesion, bëri shkollën e lartë, tani është me master, dhe ti i thua tani shko bën marangozin, jo nuk e do ai ta bëj marangozin, ai do që të ndjeki ëndrrën e tij. Po ku e ti nuk e ndërpret dot, ti nuk e ndërpret dot. Atëherë, ajo që duhet bëj qeveria, atëherë, ti ndjek vetën ëndrrën tënde? Jo mi zemër, jo mi sa kam thënë kështu. Jo mi shpirt, shkollën e bën, më fal. Pse do Rama dhe do Jose që ato të bëjnë moratorin fëmin tim nuk e bën, e bën fëmin tënde. Jo, s'ka të bëj as me Ramën, as me Berishën. Jo, nuk mund dalin kur ministrin, sigurisht, ai është kryeminist, sigurisht, është kryeminist. Ne mblidhemi dhe marrim një vendim. O Dalina, nuk shon dëpreva, të dëgjova me shumë interes. Ne dakor, pa dakor. Të dëgjova me shumë interes. Të drejtë mbaroj di argumentin, nuk e ndjek domethënë argumentin tim. Por ku del kryeministri, nuk po them ministri, sepse është më i përmbajtur, kur del kryeministri dhe i thot të gjithve që pun ka, po profesionist nuk ka, sepse janë të gjithë duan të bëhen jurist, si kur tishe jurist është krimi më i madh, dhe thot që shqiptarët janë dele, janë parazit dhe a i përdorë rëndom, dhe mos kaloj pasaj të fyrje që i bën do gruaje, apo grua së burrit, apo ati fshatarit që rinullur dhe dëgjon aty, etjere, etjere. Pra, sepse do kryeministri, unë fëmin tim nuk e bëj murator, sepse do kryeministri që ato të rinjt të punojnë në një punë me 200.000 lek dhe të mos futen në një punë dinjitoze, ashtu si që duan ato, me një pak dinjitoze, për të bërë një jetë dinjitoze, atëherë, jo, kjo është krejtësisht e gabuar në mentalitetin qeverisës, kjo është e gabuar, jo, nuk e kam mbaruar se ju kam dëgjuar të gjithëve, ta mbaroj edhe unë që të flas edhe me shifrat, paska iku, faleminderit shumë. Që të flas me shifrat e mia, atëherë, fola për arsimin. Ai krimi tjetër që bëm neve, që bëri Sali Berisha, ishte që pati për të rinj, pati projekte dhe programe të dedikuara për rinin. Mos haro, neve krijuam Brain Gaining me UNDP-n dhe neve u munduam që të thristim nga gjithë vendet e botës, të thristim të gjithë të rinj, të arsimuar, të edukuar me eksperiencë dhe këtë eksperiencë të vinin dhe ta jepnin në Shqipëri, duke ju rritur dyfishuar pagën ose duke i dhënë diçka më shumë. Ky ishte projekti
mbrojtje. Dhe neve thirëm trurin e të rinjve për të ardhur dhe për dhënë kontributin në Shqipëri. E keni bërë juve? Ju s'keni, ju keni vetëm shkuma parti dhe keni vetëm ato fletushkat që i shpëndani. Ju s'keni projekte të dedikuara për të rinj. Dhe nëse flasim për shifrat e papunësisë dhe për shifrat e tjera, vetëm një gjë, forumi ekonomik botëror, me që Rama e kishe shumë qef se ka dal një 10 herë e ka përmendur këto. Qa thot? Shqipëria thot, ka shkallën më të lartë të potencialit të rezikut nga emigracioni, 78% potencialit rezikut nga emigracioni, në një kohë kur gjithë vëndet e tjera e kanë deri në 10%. Si pas forumit ekonomik, kush është reziku i dyti madhë për Shqipëri? Është kriza fiskale, pra forumi ekonomik botëror e shef Shqipëri në kriz fiskale, dhe reziku është 65.6% në një kohë kur mesatarja globale është më pak se 30%. Do një dini kush është reziku i tretë? Papunësia, ajo papunësia që ti thua unë e kam ullur me 210.000 vënde pune, gënjeshtra, dhe thot papunësia ka potencial reziku 50%, ndërkohë që mesatarja botës është 20%. Pra, të gjitha këto, atë ambushim mendjen që Shqipëria ka potencial reziku emigracioni rreth 80%? Për para se të marrë fjallë në losë, për lexoni këto. Po kemi lexuar këto. Është një studim, e keni lexuar, por këtu shprehet shumë qartë me që qeveria nuk i bën studime, tregon shumë qartë. Qeveria ta lexoj, ne e kemi lexuar si media. Atëherë qeveria ta lexoj sepse si emigracioni që ti nuk e konsideron fare si problematik, si po ti falimenton bizneset. Dhe i kemi rrat gjitha ato bizneset. Dhe kemi një shumë njerëz që është kalimiguar. Nuk është e vërtet që ikin ato që janë për bugoje. Nuk është e vërtet që ikin ato që për bugoje. Po tani po të ikin ato të kanë ikur 400 mjek në 2 vjetë. E kupton ti? Një në 2 ditë. Pra që kemi vënde treja pune, kemi vënde bosh, dhe po ikin njerëz, dhe s'ka punëtor. Po të ikin mjekët, sepse ti e sulmon mjekun, ti nuk i ke rritur pagat, prej 3 vjetës ti ke pezulluar ngritjen e pagave dhe pensioneve. Atëherë, si do rikëtuaj, qa i ofronti? I ofron Ashashin, është aji biznesi, është ajo puna ilegale që ca Kreshniku që nuk pëlqeu ty, atje ke shko në Kruj, fasonët po të falimentojnë sepse të punësuarit, po shkojnë në fushat e Ashashit. Nuk ka punëtor, po të them prapë. Ty, pse po të falin me në fasonën? Sepse po t'i gjenë emigracion. Qa po jo fronti të rinjë dhe atërë? Alban, bas një viti që kemi bashkë i debatojnë për këtë. Atërë, kam njëri. Kam njëri që kërkom punë, se nga përre një sfidë. Kam baruar shkollën për hidraulikë, thot, nuk kam asin vënd punë. A mund përgjej... Nesër në orën 8:30, e presë të Ministria Mirëqenies Sociale, personalisht, zotrin, dhe dhe afroj 3 opcione pune për i dolin. Kleo, më ka shkojnë në inbox në Facebook, jo në uonë. Kleo, nesër 8:30, të Ministria Mirëqenies Sociale, unë personalisht dhe apresë, dhe do t'i afroj një vënd punën në qofë se ka diplom dhe ditë bëj punën si hidraulik. Për e zyrat e punën, që punët bëjnë të? Po pra dhe zyrat punës dhe që se unë vetë nuk kam punën. Po pra, zyrat punës dhe që... Po qartë kam bërë dhe tani, që si ke gjetur, ke 38.000 vënda aty, që ke bërë? Po të pra... Përvesi ke bërë kompjuterin e bukur aty dhe modern, dhe ato... Ok, të bërë që të bërë që të bërë që të bërë që Shqipëri ka punë, po nuk ka profesionistë. Tashë, që e thotë kërë ministri, tashë... Sa e thotë i tani, pra? Qarë sa e shmo, po dhe po t'ikin mjekët, ma, e kupton ti të t'ikin mjekët, të ikin mjekët... Dakord, pra, dakord, me një sekundë. Të ikin dhe gjithë ka thonë shkojë aty për një rogë më të mirë, për një jetë më të mirë. Kam një vit që po t'a them, që nuk kam profesionistë, kam nevojë për profesione, kam nevojë që fasonët si që thejnë kruj, mos falimentojnë. Para dy javësh isha në Shkodër, në mes Shkodrës, biznesi po falimentojnë për vëndet të reja pune. Ka 300 vëndet të reja pune, gjesh diqesa, mes Shkodrës, nuk ka punëtor më në Shkodrës. Pra, po të them, pra, po të them dhe kjo është gjithë problemi. Qfar do bëjmë? Dhe këtu është ekonomia, Alban. The që ne i lam njerëzit shkollën të ndronin për arsim të lartë. Nuk ka asgjë të keqe të marrë diplomë. O, zotë, shko në Kruj, më, atje ku mbolle ato pemët. Shko në Kruj dhe shife qarë punë të bëjnë burat e Krujës. I ke mbushur dhe u burin nga shashën ti tani, e kuptan. Një sekundë për më lërë tani. Pse duhet punojmë fasona e 180 bilet, kur shko në merë 30 bilet nata? Ta njohë dimensionin tënë të ekonomi, dhe unë nuk jam aq i kualifikuar. Po ditëm që kjo e gjitha është ekonomi.
është ekonomia e thjesht e familjes qytetare shqiptare. Po, pra pikërisht. That që i premtuam universitetet, çuam universitetet. Po të ishin universitetet të rregullta, të akredituara, ndërtuar në bazë meritës, padyshim është shumë mirë të marrë një diplomë. Por universitetet që afruan, po pra, po një sekond, kjo, një sekond. Po nuk ka lënë tani për gjysmën se ndërrin për gjysmën. Po pra, një sekond, konkret. Konkret, një sekond, pra konkret. Fola fare, konkret. Po fola në këtë pjesë. Po kush ka folur? Po kush ka folur? Një shqiptar, një sekond. Se flasim se çfarë do të bëjmë. Vetëm një konkluzion. Po s'kan folur unë, po, po ju keni folur gjithë. Gjermania, po do të bëj tani pyetje. Kam një argument që do të lutem pa ju. Pra nëse Gjermania, Zvicra orientojnë të rinë dhe tregut punë, që 75% të rinëve që shkojnë në shkollë të mesme, në arsim profesional, në Zvicër, 70% në Gjermani, 60% tani dhe janë të pak të nashë. Do të ekonomin shqiptare të neve nuk kemi. Jo, tani këtë të debati politikë, kjo e që kanë bërë ata, që ati më bërë ne, tani që ndrojnë argumentit. Zvicra dhe Gjermani, në qofë se, në një industri, ka një industri në Evropës, një rishi kartë sot, ke industri tekstilit i ske, ke industri elektrike ske, ke industri mekanike ske. Një sekund më tani, një rishi shqiptar, një sekund, një fjalika, një minut të duke. Ok, vetëm një fjalia të rra, një rishi shqiptar, që baron shkollën formimin personal, ka e diplomë si mekanik, regulon makina, dhe merë sot 500.000 lek rok, 350 euro, 400 euro, paguhet më shumë se një rris 20 vjeçar, që nuk është sukseshëm dhe gjenë për administratën publike. Një rris sot 18 vjeçar, mund mbaj familje, mund bëj me punë denjë të mbaj jetën e vetë, të kryoj familje, të mbaj familje dhe prindërve, të mbaj familje vetë. Dhe kjo ka bërë, duke u shpjeguar njerëzve arsimin personal, ka bërë që sot kemi 3 fish më shumë se vetëm 2 vjet më parë. O Blendi, Blendi e fundit. Kjo është ekonomi. Blendi, Blendi. Qoftë ne orientojmë njerëzit tek puna. Po mi po sfola fare në këtë punë. Sa është po kusha punë, nuk do të marrë fjalën. Do ta jap fjalën kur të mund. Të lutem. Do doja të mbështesja Albanët tek ajo që thanë fund fare, që nga Shqipëria nuk largohen as të varfrit, as të pasurit. Largohet stresa e mesme. Ne kemi nevojë të forcojmë stresin e mesme. Prandaj unë mendoj që profesioni, edukimi, forcimi stresës mesme me profesionet, me punë denjë, me fitime denjë, me ekonomi të denjë. Ky është koncepti i këtij. Atëherë, do të lejoj profesionet të qëndrojnë të qytetarë, të qytetarë, ju lutem. Ne një Shqipëri të denjë. Kjo është mekanizmi. E kuptuam, të lutem, të lutem. Kjo është mekanizmi. Ideja është që nuk kemi dhe më shumë minuta. Përshëndetje zoti Klosi, më lutet disa herë, Eltion nuk hajlari, në mos se gaboj, në mos nuk e kam lexuar mirë. Më lutet disa herë t'ia lexoj mesazhin dhe dua t'ia lexoj. Përshëndetje zoti Klosi, të dëgjova në emisionin e Eni Vasilit që punson njerëz nëse janë me arsim të lartë që janë aktualisht pa punë. Në fakt nuk tha tamam kështu. Unë jam njëri prej tyre nga qyteti i Kukësit, i diplomuar jurist me master niveli të dytë me 5 vite punë, ndërkohë që kanë hyrë me diploma bachelor dhe persona të dënuar me vepra penale në administratë. Shpresoj të më kthesh përgjigje, faleminderit për mirëkuptimin. E lexova për shkakun se u lut shumë herë, nuk tha tamam kështu. Do pa shkollë. Nuk sa ta mam këtu që punson juristë, po edhe ta duhet punësuar. Edhe ta duhet punësuar. Po është i tregi lirë dhe konkurenca. Ojni kam një se është kotë të vazhdojmë të bisedë. Ato tonelatat e sociologëve dhe psikologëve, se tha Albana s'kemi industri tekstile shmo, po s'kemi asë industri sot për sociologët e psikologë. Gjynaj, madhë, para e harxuar, kohë e harxuar për njerëz që janë kanë shkuar për lloj universitetesh, po si do të thotë për psikologjia, për sociologjia, për marrëdhënie publike. Në çdo vend botës se doja të thosha këtë Albanz, Albana e di, ku mblidhet familja, kudo në Amerikë, në Francë, kudo, ku, përveç kur është babi Rockefeller, kur mbidhen ata 4-5 antarët e familjes dhe thonë, ti jeni që jetet me djeqë, ku do shkosh shkollë, nuk i thot babi, Eni qashën dhe jota, i thot, Eni, ku i ke talent e ti? I kam të matematika. Okej, okay. Do shkosh një inxhinieri, se një inxhinieri ka punë. Thot, Eni, do shkoj në juridik babi ose mami ose dhe këshiltar të shkolla. I thon, vajzë e dashëm, o shkon juridik në Amerikë për shumë, se juridik është, me juridisë është deri këtu Amerika. Kërko një punë të re. Bill, ky, Steve Jobs, ndjes pas, i tha Obamës, më falë, Clintonit, e ke në librin e ti, i tha, kemi nevoj të bësh inxhinier, incentivo universitetet, bëj diçka me universitetet publike si privatet të dëgjojnë, të bësh inxhinier, se s'kemi inxhinier, i tha, kam shkuar, kam marrë 100.000 inxhinier nga Azia. Do me thënë,
këtë çështjen që këtu kanë shkuar njerëzit në arsim në drejtimin e gabuar me këto dyqanet e universiteteve private dhe që shteti ka nevojë të bëj politika publike që t'i sjellë qytetarët se ka përgjegjësia publike. Do të jesh dakord, këto janë nevoja. Këto janë ku do të merrni aftësi. Do të diskutojmë më. Ja, ato universitetet që thua ti, kemi ministre sot, me ato universitetet që ti thua. Sot kemi ministra. Po tashim, o i konsiderojmë, o si konsiderojmë. Unë po duat bëjmë sa biseda me bazë, se këto pjesën e propagandës, sot kemi 80.000 të punësuar në administratën publike. Dalina, janë 80.000 vënde pune që paguan me rok shteti. Dhe po thuaj se gjithë lufta dhe beteja, më shumë bëhet, sot kush hynë dogan, tatime, mësus, drejtor, specialist, diku, dhe kjo është synimi kryesor dhe ambicia, do më thënë, kam betur një mentalitet që të kemi ende në shtetë. Gabimi madhë. Tani, pyetja shtrohet, sa përqind e tyre duhet kënë tesërën e partisë dhe jo diplomën? Dhe në qëfë se ne vëmë në një balansë, diplomat e atyre që kanë baruan në Sapienza, atyre që kanë baruar në Berlin, që kanë baruar në Londër, që kanë baruar në Oxford, që kanë baruar në New York, në raport me militantët që kanë tundur flamurin, a është më i madh i atyre që kanë kontribut politik, apo atyre që kanë vlera profesionale? E para, e dyta, realiteti. Ne flasim për hidraulikët, ne flasim për hidraulikët, për mekanikët, për bojaxhit. Specialistët e IT. Po çfarë specialistët kur ne nuk kemi kritere profesionale për deputetët dhe ministrat? Sa deputet ne kemi të pashkolluar? Ne s'kemi kualifikim për deputetët me diplom falso, me master falso, me doktoratur falso, me gradë shkencore falso. Njerëz të cilët kanë qenë burg dhe burgun e trajtojnë sikur kanë bërë specializim jashtë. Këtu qelbet peshku nga koka. Nëse ne kërkojmë kritere profesionale për hidraulikët, ne jemi hit gjikundi. Sot nuk ka asnjë shtet, më gjeni një shtet në Afrikë. Nëse gjeni deputet të cilët kanë bërë burg për prostitucion, për drogë, nëse kanë bërë burg për vrasje dhe sot janë deputet, okay. Por të kanë malu, gjysë ma thonë kemi maru në Tetov, në Strug, apo Gostivar, apo në Prishtinë, dhe gjysë ma nuk e dinë që nuk kanë Gostivar fare universitet. Okay. E kanë të gjithën falcë, verifikoni, hapni një komisionet i morë për të verifiku diplomat e deputetve, dhe do i kuptoni, i hymë ne tani linjës, a ka hidrauliku, diplom, apo certifikat profesionale. Pyetja është e thjeshtë, hajtë të ndalemi këtu. A ka kritere profesionale për deputetet, sa nga deputetet socialist nuk kanë kualifikim për katës? Këtë duja kërkojnë ministrin. A ndalemi këtë. Po jo, këtë linje e dekriminalizimit e kemi miratuar së bashku, është i di që radhisi do njështë... Jo, janë dy gjërat ndryshme. Po jo, janë dy gjërat ndryshme. Kualifikimi... Dekriminalizimit... A keni deputet pashkolluar? Të nuk e ditëm dhe nuk kam... Janë zjedhe, përsa e përket dekriminalizimit, tanë do të zjerim 19 deputet me rekorde kriminale. Përsa e për të ketë politikës, e me që ndërhyt dhe juve, për e them. Unë jam minister, i direktoj një adikase. Shqipëria e paradoksit. Hidrauliku është mëj trajnuar se deputeti. Hidraulikë dhe bujatë gjithi kemi më të kualifikuar. Jo, me ashtë të prandaj ka drejt Dalina që nga shumë lotarije, qa lotarije, jo në Amerikë. Po dhe në Brazil me të rërë lotarije, ikni më mirë. Jam minister, jam drejtuz një dikasteri. Gjo, jemi pa parë në populizm dhe propagandë. Problemi është që nuk të eci me këtë mose. E të pronë, e merë argumentin, e hedhë topin, loja është këtu topin e randeta. Dalina, ti nuk e një të mendim që ka deputet pa kualifikuar. Ligi shërbimit civil. Ti hyme emra deputetit. Jo, po qa bua bedi, po bërin ku dole, ku që... Po pse pregës nga historie deputetit pashkohë? Jo, po pregës fare, mua më argëtoni. Po jo, më ne merëni me hidraulikët, merëni me kriteret profesionale. Ka drejt ajo 19 vjeçarja, thot hiki nga sytë këmbët, sa i kur shef burgaxhi, që vejnë kolaren dhe kostumin Armani, dhe dalin parlament, thot kur zdo në vi radha mua të jem
që meritat e mia të janë. Parlament është edhe, parlament është dhe Albana, parlament është dhe Valileskaj, parlament është dhe Blendi. Ai e ka atë rolin negativ, ka dhe rolin pozitiv. Albana grisë mandatin, mos u ul me këta. Dëgjoj. Ta grisin, edhe këta, ta drejta sa rrugë janë, duhet ta grisin mandatin. Të shojmë ka, ka modele të mira, ka modele të mira, për shembull në disa zona, një nga zonat e cila është thuajse ndër më të zbrazura, Shishtaveci, ka qenë një nga këto zona ku ka pasur emigracion me shumicë sidomos vitin e fundit. Ne kemi qenë në Shishtavec dhe kemi pyetur banorët. Një nga zonat më të prekura nga eksodi një viti më parë për të kërkuar azil në Gjermani, është fshati Shishtavec në Kukës. Disa prej atyre që u larguan janë rikthyer në fshat. Të tjerët preferuan që nga Gjermania, pasi kuptuan që nuk marrin dot azil, t'i drejtohen vendeve të tjera si Franca, Holanda apo Anglia. Por ata që janë rikthyer në Shishtavec gjejnë një mirim edhe më të madh se përpara se të iknin. Kjo nga që për t'u larguar harxhuan të gjitha kursimet e tyre. Sot prapashtu është, nuk ka asnjë drejtim. Të pare që i kishëm në Gjermani, i shpenzum atje, nuk mritën për këtu, kur kenar, kenar me borç. Kur kam hikë për Gjermani, kam pas një kalë, ata kam shi dhe kam hikë për Gjermani. Qëtash, s'kam asgjom. Asgjom s'kam. Të rikthyrit, duke e parë mjaftë të vështirë jetesën në Shqipëri e posaçërisht në këtë fshat, thonë se po të kenë mundësi do të largohen sërisht. Kjo sepse Gjermania edhe pse për pak kohë, ka ofruar për ata atë që ndoshta nuk do ta merrnin kurrë diku tjetër. Patjetër. Po krejt atë e kena edhe ne, se duhet të shkojmë se ekonomia e dobat asnjë për kraje. Çfarë të bëjmë? Për sa kam ne në Gjermani nuk e ndroj edhe me Amerikën. Për në Gjermani ja kam ditë shqyqyrin, ja kam ditë zlezetin, se kam jetu në Gjermani, si edhe nana jeme nuk më ka mbajtë, së më ka trajtu si kur Gjermani. 25.000 euro më kanë bo vetëm spitali im, 5.000 euro më kanë bo shinët e komës djalit, 10.000 euro më kanë bo kërkesat e djalit kontrolët, që i ka pagu shteti, s'kina pagu gjone. Cili shteti ka pagu? Shteti Gjerman. Shishtaveci është sot një fshat jo vetëm i varfër, por edhe mjaft i trishtuar. Aty nuk shef fëmijë dhe të ri. Ata po vazhdojnë të kërkojnë për një jetë më të mirë tashmë në Francë, Holandë dhe mbi të gjitha Angli. Shumë interesante kjo e Shishtavecit, se aty kanë pas banuar dhe vazhdojnë pakica bulgare, dhe është një gur në majtë një mali, të cilin i thoni dhe guri i lotit, ku prindrit dilnin dhe prisnin që t'i ktheheshin, do me thëmë para shekush, që t'i ktheheshin fëmijët e tyre nga emigracioni apo t'afërmit. Dhe tani në shekullin e 21, po i ripërsëritet, si thuash, ajo historia, dhe tani prapë kam përshtypjen që ai guri i lotit ka marrë një simbolik tjetër. Por ato që neve e lam në mes si qeveri, sepse neve Shishtavecit i kemi çuar një rrugë fantastike dhe ka një ka mund të ketë prodhime bujësore, patatja e Shishtavecit të shumë e njohur, janë njerëz shumë të mirë, shumë i pritës, atëherë qeveria duhet t'i mbështesë dhe të sigurojë tregjet e patateve, por dhe të gjejë mënyra se si jam në rrugën e fundit. Alime është akoma në lidhje me Skype, që ta përshëndesim, di që kishte një mesazh. Do të thoshe diçka të ftuarve të mbrëmjes. Eris, çfarë do të thoje? Po, në linja me një. Çfarë do të thoje të ftuarve të mi? Po, ndjoha shumë diskutime aty dhe thepi më abeti ti që kundi nuk doli përsa i për kisa temës. Sa për një informacion zë një zvokshi, shkollën e kam baruar në 2009 dhe jam që nga 2009 apo punë. Okej, kjo ishte ideja. Këto doje të na thoje? Ne kërkove me insistim. Zonja Vokshi këtë tha që ne hapëm dyert e universiteteve. I lam do këto i mbyllën, neve i hapëm gjithë dyert e universiteteve për të rinjt. Më lini të provë të kësini më të doni mes jush. Si? Edhe njerë sepse me zi të gjohesh. Më lini të mbaroj dhe diskutimi i vazhdojni mes jush. Po, qëfar të mbaro, qëfar të tuash? Si që kam dy orë që i ndjek dhe emisionin, ndjek të gjitha diskutimet dhe kini këthyre ta them si një muhabet kafeneje. I që kundë nuk e dini, po që ta kuptoni më mirë thelbin e punës, shkoni të pelen se shofje e kini me merak, punoni këtë sezon 20.000 lek dita është, ta kuptoni të kërë respekt për veten,
për punëtorin dhe për çdo gjë pasaj flasim. Vetëm lek dita në shkuptim, për çfarë ke fjalën Eris? Për ta zotrin këtu që ka 2 orë që diskutojnë dhe nuk e din se punë është. Lëri zotrin, po më thuaj 20000 lek dita në çfarë? Në bujqësi. Në bujqësi nga ato punë që e përmendi shpesh aty zotrin. E ka për kanabisin. E ka Po e thua me ironik të, se nuk po e kuptoj. Normal që me ironik, për dhe i sa kanë 2 orë që diskutojnë. Qështën e eksodit, e migracionit, dhe nuk po flitët për migracion, po flitët për gjera këtë të lidhje. Ne flasim për përgjegjësi për këtë, sa përgjegjësi ka opozita, qeveria, ishë opozita. Unë të falenderoj që qëndrove me ne 2 orë të tëra dhe unë të uroj të kesh një jetë të mirë. Të mos punosh të zezë, po të gjesh të gjitha mundësit që t'jesh një qytetar korrekt atje. Shpresoj të kesh fat, Eris. Faleminderit. Faleminderit. Natë mirë. Jam në minutat e fundit për kundrazi. Të them të vërtetën, e kam të kaluar me 8 minuta i kërkoj ndjes programacionit. Do doja një ndërhyrje nga të gjitha shmë shkurt fare nëse është e mundur në fund të këtij emisioni. Çfarë do të themi shqiptarëve që janë të shumtë që shkruajnë shumë edhe për zotin Klosi, kërkojnë punë, më pas doja kaloj të gjitha mesazhet që vijnë, sidomos pas deklaratës së tij se mund gjej punë për ata që janë pa punë, por që kanë një profesion, janë realisht shumë mesazhe. Doja kaloj të gjitha dhe të shohim nëse zoti Klosi do ta mbajë fjalën apo jo. Çfarë duhet të themi shqiptarëve që duan të emigrojnë? Atëherë unë do t'ja them Erisit, dhe nëpërmjet Erisit gjithë shqiptarëve. Erisi dha një mesazh shumë të qartë. Në kohë PD-s ngeli pa punë, në kohë PS-s u detyru të largohet nga Shqipëria dhe mos e konsideroj më atë vesh Shqipërinë. Dhe kështu do ta psoj dhe Erisi dhe shumë të tjerë, nëse do vazhdojnë të votojnë vetëm PD-PS-s që e bëjnë vetëm shqiptarët. Nëse nuk shikojnë rrymat të reja, lëvizje të reja, ashtu si dhe fqinjët greket, që nxorën Syrizën apo lëvizje të tjera, frym një të fusin gjithmonë traditën e ndryshimit, në qëfëse do jenë gjithmonë tradicional dhe votat i shkojt të pelenzve po të PS-ja, jo Erisi që zdo kthehet në Shqipëri, po asë nipat dhe mbesat e Erisit nuk do kenë kur të ardhmen këtë vend. Pra të votojnë për partit tjera, qoftë edhe për Aleancën Kuqezi, e kuptova, bakshi. Atëherë, në fakt, unë këtë mesazh do e kisha për ministrin dhe për qeverinë që të fillojnë të marrin seriozisht fenomenin e emigracionit, të fillojnë të bëjnë studime serioze, mbase pse jo, edhe të krijojnë ndonjë agjenci apo të ketë institucione të dedikuara për të marrë, për të studiuar këtë fenomen apo për të trajtuar fenomenit dhe për të mbajtur edhe gjitha premtimet edhe lidhjet apo problematikën e emigracionit apo të migrantëve. Dhe sigurisht të lidhur me këtë do të doja që ministri apo qeveria mos fundit të kishte një strategji reintegrimi, sepse njëra prej problematikave më të mëdhaja është pjesa kur të gjitha ato që kthehen nga vendet e tjera, të gjithë qytetarët që i detyrohen që të kthehen, nuk kanë asnjë lloj mbështetjeje nga qeveria, pse? Sepse mungon strategjia, mungon koordinimi midis institucioneve të ndryshme, pra unë mendoj që janë dy ndërhyrje urgjente, marrja seriozisht e fenomenit e migracionit, i cili po tronditë biznesin, ka tronditur të gjithë pjesën e lëvizjeve demografike të popullsisë, dhe strategjinë e reintegrimit. Klosi. Unë në fakt do doja të drejtohesh atij aty që kanë çuar juve mesazh, padyshim është një mundësi që të vinë të takojnë mua personalisht, po shumë herë më kollaj e kam po të shkojnë në zyrat e punës pranë qyteteve ku ata jetojnë, dhe të njihen me ofertat e biznesit dhe të gjejnë hapësira për pozicione shumë pozicione të lira pune që edhe mbas gjithë tyre që tham, arsyet dhe për shumë arsye, por vende pune ka, po mungojnë profesionistë. Pra ka 38.800 vende pune dhe mungojnë profesionistë. Për të parë, se sa seriozisht e kemi marrë ne, se këtu çdo gjë është relative në krahasim me çfarë bëjnë opozitarët tanë, apo çfarë kanë bërë opozitarët tanë, historia është si nata me ditën. Megjithatë, prapë ne nuk jemi aty ku duhet, do të bëjmë shumë herë më tepër punë që të orientojmë qytetarët apo të rinjtë shqiptarë drejt tregut të punës. Dhe tregu i punës mos jetë një treg kaotik, po të jetë një treg shumë herë më mirë orientuar, për ndërtuar një mekanizëm i cili do të krijojë mundësinë që të kemi një nivel tjetër ekonomik të familjes shqiptare dhe shqiptarët jetojnë me punë të denjë.
kjo është mekanizmi që ka sot gjithë bota dhe për punën e denj lufton sot gjithë bota, organizatat botërore, punës dhe të tjerë. Dhe ne jemi pjesë e kësaj lëvizje sepse mendojmë që Shqipëria ka shumë mundësi. Shqipëria në vendet përrethnesh, pra Shqipëria, shqiptarët e Shqipërisë, shqiptarët e Kosovës, shqiptarët e Maqedonisë, Malit të Zi dhe shqiptarët që jetojnë në Greqi, duke u orientuar shumë herë më mirë në Shqipëri drejt arsimit personal, realisht mund të krijojmë një gjeneratë tre të të rinjve shqiptar që din të punojnë dhe në punë të dej, do mund të jetojnë, nuk është vetëm arsim personal, se kjo është, patyshim unë kam shumë qef që në çdo gjë që them të fusë arsimin personal dhe kjo është pjesë e punës time dhe e suksesit apo dështimit të punës time si ministër. Por orientimi drejt të tregut punës dhe arsim, formim dhe edukim për tregun e punës, padyshim është një nga ato mekanizma që mund ndryshoj realitetin Shqipëri. Okay. Ka, nuk kam bëhet kjo punë me politikë. Nuk kam një fjali, kjo punë nuk bëhet vetëm me politikë. Kjo do mekanizma konkret. Dhe prandaj mendoj që strategjia për punësim dhe aftësi është një nga ato mekanizma, një nga ato reforma që nuk ka nevojë të ketë debate politike në të. Ne duhet ta mbështesim gjithë bashku dhe të luftojmë për ata të cilët mund ndërtojnë Shqipërinë një Shqipëri më të mirë. Shiko, unë kam bisedën kryesisht me të rinjt, edhe mendoj që të rinjt Shqipëri kanë energji dhe talente, unë do t'ju uroja pak më shumë dëshirë për të ndruar më fort, edhe për të bërë diçka me veten, për mos pritur gjithmonë nga shteti ose as nga mami, nga babi për të bërë diçka me jetën e tyre. Kurse lidhur me shkaqet që mund të çojnë në emigracion, natyrisht un jam për lëvizje të lirë të njerëzve, jo vetëm nga Shqipëria, uroj që tregjet botërore të bëhen akoma më të hapura ndaj njëri tjetrit, kështu që çdo shqiptari që ka mundësi të punësohet, të mësojë në një vend tjetër, veçanërisht në një vend të zhvilluar, uroj që t'i plotësohet dëshira. Unë personalisht kam përfituar shumë nga studimi edhe puna jashtë vendit. Edhe treta doja të thosha në përgjithësi për politikë bërësit, ne të gjithë kemi më shumë interes që të bashkëpunojmë, edhe të flasim, edhe të diskutojmë për gjëra konkrete, sepse kjo Shqipëria me të këqija dhe me të mirat është e jona, edhe shumë prej shqiptarëve edhe kur ikin kthehen, se një fakt që nuk e përmendëm këtu është që siç ka shqiptarë që kanë hikur, janë edhe kthyer. Unë po e pyesja ministrin për shifrat dhe janë më duket të larta. Janë më duket, mund ta kem gabim. Për fat të mirë po. 190.000 veta janë kthyer, plus kemi edhe 19.000 italian që jetojnë në Shqipëri, domethënë jemi në një treg global. I takon një emisioni tjetër. Kështu që kemi nevojë për një Shqipëri më të mirë, le ta bëjmë të gjithë. Faleminderit që na fitoi që ishit me mua, Klosi, Spahiu, Zena Vokshi. Faleminderit që debatuam për më tepër se 2 orë së bashku. Në fund të emisionit kemi një intervistë me ambasadorin gjermane rreth kësaj problematike, problematikës së emigrimit shqiptar në Gjermani, çka ndodhur një vit më parë, cilat janë shifrat aktualisht, çfarë mundësish ka për në Gjermani. Menjëherë tani mund ta ndiqni takimin e ardhshëm së dy në hapur së gjithmonë për të martën që vjen. Natë mirë. Es stimmt, dass im Jahr 2015 mit Është saktë ajo që thoni ju. Azilkërkuesit shqiptar në vitin 2015 me një shifër që shkon deri në 55.000 persona kanë qenë grupi i dytë i personave që kërkonin azil në Gjermani, pas atyre sirian. Nëse do të krahasonim gjendjen me Sirisë dhe Shqipërisë, do të vinim re se këtu ka diçka që nuk shkon tek këto shifra. Ndaj dhe qeveria federale verifikoi gjendjen në teren në Shqipëri dhe konstatoi se këtu nuk ka përpjekje me baza politike apo fetare. Më duhet të them gjithashtu se në vitin 2016 gjendja ka ndryshuar ndjeshëm. Janë shumë më pak shqiptar që shkojnë në Gjermani për të kërkuar azil. Ende nuk ka shifra të konfirmuara, por numri azil kërkuesve deri tani është dukshëm më i vogël. Sa i përket kthimeve, mund të them se janë rreth 10 fluturime çdo muaj që nga Gjermania sjellin në Shqipëri azil kërkues. Ndërkohë gjendja e tyre kur kthehen këtu është mjaft dramatike. Ata gjenden përpara hiçit dhe asgjës. Dy janë mënyrat që i kthejnë azil kërkuesit në Shqipëri, me dëshirë apo me forcë. Në çdo rast ata marrin një penalizim. Nëse kthehen me dëshirë, atyre u ndalohet hyrja në Gjermani për një vit. Nëse kthehen me detyrim, u ndalohet hyrja për 2 vite e gjysmë.
Ich würde gerne noch mal zurückkommen auf den Gedanken. Mund të them se hyrja jo ligjore azil kërkimi është rruga e gabuar. Azil për shqiptarët nuk ka. Në vend të kësaj, Gjermania po shikon të zgjerojë mundësitë që shqiptarët të shkojnë dhe qëndrojnë në mënyrë ligjore atje për të gjithë ata që kërkojnë apo kanë siguruar një vend pune apo studimi në Gjermani. Kjo mundësi u ofrohet punonjësve të specializuar. Risia është që edhe shqiptarët me kualifikim të vogël mund të marrin një vizë pune. Me mbështetjet e Gjermanisë është hapur edhe një zyrë informacioni në Tiranë, Dimak, që ofron konsulencë për qëndrimin ligjor në Gjermani. Albaner hier in Albanien eine Zukunft für sich und ihre Familie zu finden. Ich kann jetzt über die Gründe nicht spekulieren, das ist ja auch für jeden Albaner immer eine individuelle. Lidhur me arsyet që i detyrojnë shqiptarët të largohen nga vendi i tyre, nuk do doja që të spekuloja shumë gjatë sepse ato janë arsyet karakterit thellësisht individual. Megjithatë do të thoja që ekzistojnë shumë mundësi të përmirësimit të jetesës në vend për të krijuar vende të reja pune, mundësi formimi më të mirë profesional në mënyrë që njerëzit ta kenë më të lehtë aksesin në vendin e tyre të punës, duke u përshtatur me nevojat e tregut. Gjithashtu, duhet të krijohet një lloj lojaliteti më i madh në shpërndarjen e vendeve të punës dhe në përzgjedhjen e punonjësve dhe kuadrove. Dihet në mbar botën që korrupsioni dhe nepotizmi janë faktorë që e pengojnë zhvillimin ekonomik të një vendi. Për këtë arsye, unë do të përshëndesja përpjekjet e qeverisë shqiptare për të luftuar këtë fenomen. Në këtë drejtim ne, Gjermania, jemi duke mbështetur qeverinë që të arrijë sa më parë në rezultate optimale në mënyrë të veçantë sa i përket zhvillimit të arsimit profesional dhe zhvillimit ekonomik edhe në zonat rurale.